Zonja dhe zotrimi mbrëma dhe mirë se erdhët në takimin me informacionin kundër zhvillimet kryesore të ditës listoj. Rritet numri të prekurve me koronavirus në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit shënohen 28 raste të reja. Në total janë 174 të infektuar, mes tyre 6 viktima. Task Forca konfirmoi se të prekur janë edhe 4 fëmijë, por pa shenja klinike. Tjetër ditë tragjike për Itali, numëron mbi 660 viktima në 24 orët e fundit dhe 4500 raste të reja të prekurve. Edhe Spanja përballet me një situatë të vështirë, shtim të rasteve të reja edhe në Gjermani e Francë. Përshëndetje, unë jam Erion Dushi, do t'jemi bashkë në këtë edicion informativ kundër të tjerë, tituj kryesor listoj. Gati gjysma e popullatës së botës po jeton në izolim, megjithatë kjo nuk ka frenuar pasojat tragjike të pandemisë së koronavirusit. Më shumë se 23.000 persona kanë humbur jetën, ndërsa në total janë prekur mbi 500.000 vetë. Organizata botërore e shëndetësisë ngre alarmin se izolimi nuk mjafton. Fuqizoni burimet dhe shtoni testimet. Masat kufizuese nuk do të mjaftojnë për zhdukjen e COVID-19, është apeli i radhës i organizatës. Përhapja e koronavirusit në Shqipëri por një vetëm rritje. 28 raste kanë rezultuar të prekur 24 orët e fundit, ndërsa hartës së qyteteve i është shtuar edhe tropoja. Mes të infektuarve janë edhe 4 fëmijë, të cilët ndodhen në gjendje të mirë në shtëpi. Shqipëria ka hyrë në fazën kritike të përhapjes së koronavirusit. Shtrirja e infeksionit po rritet nga dita në ditë duke prekur të gjitha moshat. 28 raste të reja janë konfirmuar 24 orët e fundit, ndërsa hartës së qyteteve të prekura nga COVID-19 i është shtuar edhe tropoja me 2 të sëmurët e parë. Në momente 1144 raste të dyshuar janë testuar dhe prej tyre 174 qytetarë kanë rezultuar pozitiv. Harta e të prekurve COVID-19 është shtrier tashmë dhe në tropoj. Ndërkohë zgjerohet harta në Tiranë, Korçë, Durrës, Fier, Lezhë dhe Elbasan. Ndërkohë numri fëmijëve të prekur nga koronavirusi ka shkuar në 4. Sipas specialistëve, ata janë infektuar nga të afërmit e tyre, por nuk kanë shenja dhe ndodhen në shtëpi në gjendje të mirë shëndetësore. Për të veçuar janë 4 raste të grupmoshës pediatrike. Kontaktet e rasteve pozitive janë pa shenja klinike dhe në gjendje të stabilizuar dhe shumë të mirë shëndetësore aktualisht. Një ditë më parë, shefja e shërbimit infektiv të pediatrisë Gjorgjina Kuli sqaroi për Radio CNN se fëmijët e prekur nga koronavirusi do të trajtohen në një pavion të veçantë në pediatri dhe jo në spitalet e Covid, ku do të kurohen pacientët e rritur. Ndërkohë në spitalin infektiv janë të shtruar 73 të prekur, ku 2 pacientë janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Së shpejti Ministria do të hapë sanatoriumin si spitalin e dytë Covid, ndërsa pacientët që ndodhen aktualisht tek Shefqet Ndroqi do të transferohen në spitalin rajonal të Elbasanit. Sipas skenareve, Spitali Shefqet Ndroqi është në proces për të transferuar të gjithë pacientët sipas specialiteteve përkatëse drejt shërbimit të Spitalit të Elbasanit, i cili do të kalojë ky spital SOSM-ja do të kalojë në COVID-2 ku kapacitetet të jenë të përmbushura primarisht në Spitalin e Shërbimit Infektiv në Qendrën Spitalore Universitare. Pas infektimit të kreut të urgjencës kombëtare Skënderbrataj, Ministria e Shëndetësisë deklaroi se nuk ka të prekur të tjerë në ekipin e Task Forcës. Ndërkohë, deri tani, mes 174 të infektuarve, koronavirusi ka shkaktuar 6 viktima. Një paciente e operuar në pavionin e ortopedisë në spitalin rajonal të Lezhës rezultoi e infektuar me koronavirus. Për këtë arsye, gjithë stafi mjekësor dhe ai sanitari i pavionit janë izoluar, ndërsa ka nisur testimi i tyre për të verifikuar nëse janë infektuar apo jo me virusin COVID-19. Ndërkohë, ka nisur edhe çinfektimi i ambienteve të spitalit. Mbyllet pavioni ortopedisë në spitalin rajonal të Lezhës. Shkak është bërë testi pozitiv me koronavirus të një paciente, e cila ishte operuar në këtë pavion dhe rezultoi pozitive me COVID-19. Me njëherë pas këtij rezultati, gjithë personeli mjekësor dhe ai sanitari ortopedis janë vetë izoluar. Ndërkohë ka nisur marrja e tamponeve për të testuar personelin e pavionit që kanë patur kontakt me pacienten që rezultoi infektuar. Ndërsa bashkia ka nisur me njëherë dezinfektimin e ambienteve të pavionit dhe të gjithë spitalit rajonal të Lezhës.
Ndërkohë një ditë më parë në Lezhë rezultoi infektuar edhe një infermiere e një qendre shëndetësore, e cila u mbyll dhe u dezinfektua. Deri më tani në qytetin e Lezhës janë konfirmuar 5 persona me COVID-19, ndërsa autoritetet lokale të shëndetit publik kanë nisur gjurmimin epidemiologjik të rasteve, me qëllim minimizimin e përhapjes së virusit tek persona të tjerë. Një nis me 2 arkitektë të rinj po i vjen në ndihmë mjekëve shqiptar. Ata prodhojnë me printerat 3D dhe me shpenzimet e tyre maskat mbrojtëse. Deri më tani qendra spitalore universitare e Tiranës dhe Spitali i Shkodrës kanë porositur 700 copë. Mjekët po zhvillojnë luftën me koronavirusin në frontin e parë. Në këtë zyrë arkitekture diku në rrugën e Kavajës, Deabuza dhe Albano Guma po luftojnë njëkohësisht me ta. 2 arkitektët po prodhojnë maska mbrojtëse për stafin mjekësor të QSUT-s dhe më pas të Spitalit të Shkodrës me printera 3D dhe shpenzimet e tyre. To gjëra duhen me të shpejt, çdo minutë është i vlefshëm. Ti dorëzojmë jo si donacion, sepse ne nuk jemi as shoqëri civile, nuk kemi as NGO, po jemi thjesht persona fizik me një dëshirë që të ndihmojmë pak vendin tonë, dhe është një kontribut humanitar që po i bëjmë spitalit. Nismës për të prodhuar maskat, ose face shield, ju bashkua dhe një tjetër studio 3D Army, në mënyrë që së shpejti qendër spitalore Nën Tereza t'i dërgojnë 100 maskat e para, nga 500 që ajo kishte kërkuar. 200 të tjera janë porositur nga Spitali i Shkodrës, por të rinjt kanë nevojë për ndihmë. Ishte 100 copa, do ishim shumë kënaqur sepse edhe atyre do i bënte jashtëzakonisht shumë punë, dhe ata po na thoshin edhe dje, domethënë që ne urgjent i kemi mundësisht edhe nëse janë 20 edhe nëse janë 30 vetëm silleni. Njerëz nëse kush ka pajisjet, edhe nëse dikush nuk don që të jetë, ndoshta që t'i printojt na japi ta shfrytëzojmë ne, domethënë ta gjejmë mënyrën që t'i japim materialet. Një bobinë me filamente që arkitektët e përdorin për projektet e tyre mund të prodhojë 25 maska, e kompletuar me lustrat që gjenden në kancelari. Kosto një prej tyre shkon në 200 lekë. Procesi për një nga këto modelet zgjat gati 1 orë dhe 1 orë e 1 çerek. Bërja një modeli njëri pas tjetrit kërkon edhe që të bëhet si procedurë manuale, të hiqet modeli i mbaruar dhe të vendoset në punë edhe modeli pasardhës. Ka nevojë për 3 elementë printimi 3D, një pjesë e cila do krijojë dhe lidhjen me maskën dhe një lastër transparente e cila do pengoj direkt mjekët se cilët punojnë në frontin e dytë të luftës ndaj kësaj epidemie. Diku tek 2000 lekë copa. Fillimisht ishte Universiteti Valencias në Spanjë që dizenjoi dhe nisi prodhimin në 3D të këtyre maskave. Baba i ideas, profesor në Universitetin e Prishtinës, mori të drejtën e riprodhimit të tyre, duke ardhur në ndihmë mjekëve të Kosovës dhe tashmë atyre të Shqipërisë. Qeveria ka nisur përgatitjet për atë që e konsideron si skenarin numër 4 në luftën me COVID-19 duke filluar punën për krijimin e një spitali të ri. Për këtë janë përzgjedhur ambientet e konviktit të ish Universitetit Kristal. Kryeministri Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Manastirliu inspektuan këto ambiente ku pohuan se gjithçka do të jetë gati dhe funksionale brenda 30 ditësh. Godina do të shërbejë si spital karantine për pacientët që kanë nevojë për vëzhgim dhe asistencë bazë mjekësore e që janë në fazë shërimi. Kapaciteti i strukturës është për 100 shtretër, por kompleksi mund të ofrojë më shumë mundësi. Sipas kryeministrit, qëllimi është që të evitohet mbingarkesa e spitaleve të tjera që duhet të trajtojnë raste më të rënda. Mbase nuk vjen nevoja, por duhet të jemi të përgatitur për çdo lloj zjarri, u shpreh kryeministri Rama. E për të bërë një përmbledhje gjithë sa transmetuam deri në këtë momente, le të shohim në këto momente pikërisht hartën se si paraqitet vendi ynë për sa i takon sfidës së pandemisë së COVID-19. Rastet në total janë 174, ku vetëm ditën e sotme Tropoja ju shtua listës së qyteteve të prekur me plot 2 raste. Për t'ia lënë vendin pastaj Tiranës si qarku më i prekur për numrin e rasteve të reja, ku flasim për 102 në total, kemi 3 të vdekur, ndërkohë Durrësi ka 10 persona të prekur me COVID-19, një të vdekur praktikisht është pacientja 73 vjeçare e para që humbi jetën në këtë luftë me virusin e njohur tani më si koronavirus.
Rogozhina ka 2 raste, Lushnja 4, Fieri numëron 18 raste, Elbasani nga ana tjetër 5 të tillë, Kavaja shtohet në 4, Korça 11 raste, një shtim ky gjatë ditës së sotme, Vlora rezulton me 5 raste të prekura, Shkodra 3, Lezhë 4, Berati 1, Hasi 2 dhe për ta mbyllur me Krujën 1. Ndërkohë që në rang total duhet të kemi parasysh që kemi të bëjmë tani më me pandemi dhe nëse e shohim se çfarë ndodh në të gjithë botën, sikurse ju tham edhe gjatë titujve kryesor të këtij edicioni, tani më dihet mirë që Spanja ka shënuar një rritje për sa i takon numrit të viktimave, 650 në 24 orë, 662, ndërkohë është njoftimi më i fundit që na vjen nga Italia ftinje për ta çuar numrin e të infektuarve mbi 510.000, ndërkohë që mbi 23.000 janë viktimat e shënuara nga COVID-19. Shqipëria, sikurse ju thash, po një shtim të rasteve me koronavirus. Trendi ka ardhur në rritje duke shënuar edhe 6 viktima deri më tani. Autoritetet kanë njoftuar se kanë mjaftueshëm kapacitet për të përballuar situatën. Kanë kaluar ndërkohë 18 ditë nga konstatimi i rastit të parë, që u pasua me mbyllje të kufive dhe vetë izolim të qytetarëve për të shmangur përhapjen. Në këtë situatë, të gjithë duan të dinë se në çfarë jemi dhe a ka kaluar më e keqja. Do të kemi në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë epidemiologun e Institutit të Shëndetit Publik zotin Dritan Ulqinaku, që dua ta përshëndes. Mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët me ne. Mirëmbrëma. Zoti Ulqinaku, në çfarë fazë është vendi ynë në këtë moment? Mund të themi që ka arritur pikën, atë pikën kulminante që i druhemi të gjithë? Parashikimet eksakte janë të vështira për të bërë. Ajo që ne shpresojmë është të paktën të mos kemi një rritje eksponenciale, dhe vetëm gjithë lufta është që ne ose sistemi shëndetësor të vazhdojë të jetë funksional, të jetë i përballueshëm, jo vetëm për pacientët me Covid, por edhe për qindra mijëra pacientë të tjerë të cilët frekuentojnë qendrat shëndetësore dhe spitalet për ditë. Ndërkohë, zoti Ulqinaku, apo kryen mjaftueshëm testime në Shqipëri, meqense se ju jeni gjithashtu një epidemiolog që mund na jepni më shumë të dhëna rreth kësaj, në bazë të urdhrit edhe të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila thotë gjithmonë testoni. Që të jemi korrekt fjalëve, nuk është urdhër, është rekomandim. Ajo që unë si epidemiolog mund t'ju them është që kam thënë herë më përpara, testimi nuk është ilaç. Testimi është thjesht për të zbuluar sa më shumë raste, por ajo që ne mund të themi është që ne e kemi shpallur pothuajse situatën shumë kritike, kemi bërë mbyllje totale të gjithë Shqipërisë, të gjithë rastet me temperaturë dhe me shenjat të ngjashme me Covid i trajtojmë si Covid, i japim këshilla për Covid, kemi bërë të mundur që të gjithë të kenë asistencën mjekësore të duhur në radhë parë me mjekun e familjes dhe pastaj nëse gjendja agravohet me 127-ën, dhe janë duke marrë zinxhir mas për sa i përket hospitalizimit të tyre. Pra kemi një spital infektiv i cili është drejt, si thua, drejt mbushjes së hapësirave të tij. Po bëhet gati spitali Covid-2, 3, 4 dhe paraqitojmë të gjitha skenarët. Por mund të them që situata për momentin është e përballueshme, them e përballueshme sepse nuk ka asnjë qytetar i cili nuk mund të ankohet për sa i përket shërbimit shëndetësor, që nuk ka një krevat, nuk ka një mjek, nuk ka mundësi për të marrë ndihmë të specializuar dhe shumë të specializuar, siç janë terapitë intensive. Zote Ulqinaku, ju thoni që është e përballueshme për sa i takon kapacitetit të spitaleve, por çfarë mund themi për hetimin epidemiologjik? Shohim raste të shtuar dita ditës e gjithmonë në rritje. Rastet janë shtuar dhe është normale që të shtohen. Pra, bëhet fjalë për një smundje të re, bëhet fjalë për një periudhë inkubacioni për rreth 14 ditësh, po merrem mesatarën 7 ditë. Bëhet fjalë për një kontagjizitet më të lartë se sa i përket virusit të gripit normal. Pra, ajo që ne presim, pra, po të krahasojmë, dhe sepse gjithmonë është më e kuptueshme po të krahasojmë. Shikojnë Amerikën dhe Spanjën. Rritja e tyre është mos eksponenciale, pra nëse si thua ne do kishim të njëjtën rritje, sot do flitshim në rreth 150 raste të reja në ditë. Po të krahasojmë edhe me Amerikën edhe me Spanjën. Nuk po flas për Italinë, e cila ka arritur pikën e ngopjes, dhe tash po vazhdon me të njëjtin trend dhe shpresojmë shumë që të dalin nga kjo gjendje.
Ndërkohë, zoti Ulqinaku, pyetja që bëjnë më shpesh qytetarët dhe besomuni kur ju a them këtë pasi ne jemi media dhe jemi në kontakt të vazhdueshëm me ta, qoftë edhe nga paniku, ata thonë se si është e mundur që nuk bëhen më shumë, ju llogarisni 150 teste, thoni që është mëse normale, por tani më paniku i bën ata që të shkojnë drejt kësaj pyetje që ta marrin ndoshta edhe personalisht rrugën për t'u testuar. Sa kushton një test, nëse sigurohet kjo në rrugë private dhe a mund të bëhet në rrugë private? Jo, çfarë vlerë ka bërja e testit? Të gjithë personat të cilët kanë shenjë të tilla konsiderojnë veten sikur janë të infektuar. Pastaj testi mund të jetë edhe test falso pozitiv. Pra, domethënë kemi dy lloj variantesh, falso pozitiv dhe falso negativ. Në momentin që një person mund të jetë i infektuar, por nuk është në fazën klinike, mund të rezultojë negativ në testin e parë. Pra, ai flen mendin dhe mund të infektojë më tepër persona. Dhe kundërta është, në rast se si thua është negativ dhe del pozitiv për sa i përket testit, sepse gjithmonë ka një pikë kështu, ai mund të gjendja time mentale mund të çrregullohet për disa ditë dhe të afërm me vetë. Pra, gjithmonë strategjia është testi nuk është medikament. Testi është për statistikat tona. Ne konsiderojmë të gjithë nga Shkodra deri në Tiranë sikur janë të infektuar me Covid. Nuk ka rëndësi, nuk ka më qarkullim gripi. Këtë mund ta themi me siguri. Nuk ka më qarkullim gripi dhe ajo që qarkullon për momentin është vetëm Covid-19. Pra, të gjithë rastet, të cilët kanë temperaturë, të cilët kanë vështirësi frymare, të cilët kanë dobësi trupore, mund të ketë edhe shenja të tjera, jo heqje e nuhatis dhe shijes, ta konsiderojnë veten si raste me Covid pozitiv. Dhe të jenë në kontakt me mjekun e familjes për sa i përket zhvillimit të klinikës tyre, që në shumë raste për hir të vërtetës është një klinikë deri diku e lehtë. Dhe në qoftë se ju thoni që t'jeni në kontakt me mjekun e familjes, çfarë duhet bëjnë personat, pasi mund të jenë të shumtë ata që në këtë moment ju dëgjojnë dhe automatikisht thonë që un kam disa prej këtyre shenjave dhe automatikisht jam me Covid. Si duhet ta ndajnë nëse janë me Covid apo ndoshta edhe një grip i thjeshtë? Nuk duhet ta themi këtë në mënyrë të prerë. Ju thoni që praktikisht për të shfaqur simptomat mesatarja është 7 ditë. 14 është tani më në rang global, por Organizata Botërore e Shëndetësisë, duke marrë përsipër rastin e Kinës, shkon edhe më tej, thotë deri në 28 ditë. Pra, si operoni ju në këto situata? Mjekim specifik nuk ka. Gjithmonë monitorimi me anë të telefonit, me anë të mjekut të familjes. Pra, është matje 2 herë, minimumi 2 herë në ditë e temperaturës. Matje 2 herë, minimumi 2 herë në ditë e frymarrjes për distancën kohore për 2 minutash. Pra, nëse këto parametra janë brenda një normaliteti, ai të vazhdojë të vetë izolohet. Në rast se këto parametra fillojnë të çdojnë dhe mjeku i mirë është trajnuar dhe di shumë mirë, atëherë si thosh thirret shërbimi i urgjencës kombëtare. Dhe përsëri ai bën një vlerësim të dytë dhe mbas këtij vlerësimi të dytë shkon në spitalin infektiv që është për momentin i vetmi i hapur për sa i përket Covidit. Pra, këto janë këshillat për gjithë. Të gjithë ta konsiderojnë veten sikur janë të infektuar, mos i kapin paniku, nuk është një smundje që si thua vdekshmërinë ka shumë të lartë, për momentin edhe në Shqipëri nuk e kalon 3%, kështu që jemi në shifrat shumë të pranueshme dhe them që të menaxhueshme. Rastet e reja, 20-30 në ditë janë më së normale për sa i përket sistemit tonë shëndetësor. Po ju mendoni që keni kontrolluar të gjithë, zoti Ulqinaku, që mund të themi që jemi në këtë fazë? Absolutisht nuk i kemi kontrolluar të gjithë. Nuk ka asnjë shtet që të kontrollojë të gjithë, sepse kur do i kontrollojmë? Domethënë ky është pyetje. Duke qenë ju sapo e thatë, është një periudhë kohore shëndetësore i cili shkon deri në 27 ditë. Kur do kontrollohet? Ditën e parë, ditën e 7, ditën e 28, kur bën vlerësimi, kur duhet dali negativ që të rikthehet në jetën e përditshme, pra një sër pikash të cilët si thua mund të bëhet testimi. Problemi është kur është më efikas. Ne kemi zgjedhur që është më efikas në momentin që ka simptome klinike, por vetë arsye sepse replikimi i virusit në organizëm është shumë i lartë dhe mundësia për falso pozitivitet është shumë e vogël. Ndërkohë dua t'i referohem një përgjigje që thatë pak më parë në lidhje me matjen e temperaturës 2 herë në ditë dhe matjen e frymarrjes. Ndoshta është një pyetje që ju a bëjnë shpesh herë, por praktikisht ka persona që ndoshta nuk e kanë marrë një përgjigje zyrtare nga një person që merret me këtë çështje. Në cilën pikë të temperaturës trupore duhet të shqetësohet dikush? Jo, temperatura trupore nuk është shqetësuese, sepse në shumë raste, domethënë shenja më tipike është kolla e thatë. Domethënë kjo është mbi 50% të rasteve. Në vend të dytë vjen temperatura dhe pastaj si thua vijnë shenjat e tjera. Disneja është ajo që na shqetëson më tepër.
Pra, në momentin që kemi vështirësi të theksuar informare, të cilët thajë, se cili individ është specifik. Pra, ne kemi orientuar për mjekun e vetë të familjes. Dikush mund të jetë obez, dikush mund të jetë diabet, dikush mund të ketë sëmundje të tjera shoqëruese. Pra, mjeku i familjes është që e identifikon shumë më mirë pacientin. Pra, ndryshon si thua shpërmarrja ime që jam obez, ndryshon dhe shpërmarrja juaj që jeni si thua parametrat normal. Prandaj kemi thënë, është mjeku i familjes ai që bën ndarje kur është problematike dhe kur jo. Zoti Olgjinaku, 2 ditë më parë u konfirmua infektuar me koronavirus edhe vetë kreu i emergjencës kombëtare, Skënder Brataj. Për krah të tij, gjatë këtyre ditëve, ose që prej fillimit që ndoshta nuk ka rezultuar i tillë pasi nuk është bërë testi çdo ditë për ta konfirmuar, atë kanë qenë dhe mjekë të tjerë të task force-s, të cilët të pyetur nga ne thanë se nuk janë testuar dhe se këtë e vendosin autoritetet, pra ju si Instituti i Shëndetit Publik. Çfarë mund të themi për këtë situatë? Dhe a janë marrë masa që të rritet edhe mbrojtja e mjekëve dhe personelit mjekësor në këtë rast? Masët përse i përket mbrojtjes personale janë marrë. Pra, Ministria nuk du të vënë në diskutim fjalën e Ministrisë dhe nuk është detyra ime që të kontrolloj stokun e PPE ose materialeve mbrojtëse personale. Ajo që unë them është që edhe mjekët, pavarësisht se kanë absolutisht prioritet maksimal, por nëse nuk shfaq shenja klinike, nuk ka arsye që të bëhet test. Tash, por për të vetëm arsye se gjithë qytetarët e tjerë të Republikës. Pra, në moment që nuk ka asnjë shenjë klinike, nuk është targeti jonë për të bërë testin, sepse mund të rezultojë fals pozitivitet ose fals negativitet. Domethënë, kështu është vendosur nga komiteti teknik dhe kështu do vazhdohet. Po, por ne ndodhemi para një fakti ku në gati 70 apo 80% të rasteve nuk reflektohen shenja të tilla. Çfarë mund të themi për mjekët që janë në kontakt me të tjerë pacientë që gjithashtu mund të infektojnë dhe ata? Pra, pse nuk merret një testim në lidhje me këta mjekët që kanë qenë në kontakt me një person që ka rezultuar tani më i sëmur? Atëherë, edhe një herë, ne kemi thënë, në momentin që si tush janë kriterë, kur quhet kontakt i afërt dhe kur realisht ka punuar pa mjete, në momentin të thash, të gjithë rastet duhet konsiderohet sikur janë pozitiv për sa i përket Covidit. Që do të thotë, një mjek në momentin që shkon tek një smur, pavarësisht është me diabet, nuk ka lidhje fare me Covidit, ai duhet të marrë masat e veta mbrojtëse. Pra, duhet të ketë syze, duhet të ketë masë, duhet të ketë doreze. Në momentin që është në kontakt të afërt. Ne jemi munduar gjatë gjithë kësaj kohe që të shmangim kontaktin e afërt dhe shumë gjëra mund t'i bëjmë me anë të telefonit. Por nganjëherë nuk është e mundur. Në momentin që nuk është e mundur, që kemi kontakt, është detyruar mjeku të manipulojë me pacientin, duhet të konsiderojë, edhe sikur nuk ka asnjë shenjë, duhet të konsiderojë sikur është Covid+. Ndërkohë, për këta mjekët do ketë ndonjë lëvizje, zoti Ulqinaku? Do testohen këta mjekë që kanë qenë në kontakt ndërkohë? Nuk po flas për pjesën e infektimit të personave të tretë, por këta që kanë qenë në kontakt të drejt për drejt me zotin Brataj. Më kuptoni edhe herë, edhe unë personalisht kam qenë në kontakt me zotin Brataj. Pra, nuk e gjykoj fare të arsyeshme që të testohen, të shqetësoj familjen time, kam idenë që kontaktet tona kanë qenë më së normale, në distancë më së normale, nuk kemi prekur, nuk kemi përqafuar, pra pse duhet unë ta testoj veten time. E njëjta gjë mund të them edhe për kolegët e mi, nuk mjafton të punosh me zotin Brataj. Thash, edhe unë punoj me zotin Brataj. Personalisht unë kam bekuar disa herë kohët e fundit zotin Brataj. Nuk kam asnjë arsye që unë të bëj testin për veten time. Mënyrat e kalimit të virusit janë të shumta, zoti Ulqinaku, që nga një stirolaps që ndoshta mund të keni përdorur të dy, brava e derës, apo shumë pajisje të tjera për të cilat nuk është marrë dezinfektimi në momentin e duhur, kështu që nuk mund të themi që ju nuk jeni të rrezikuar në çastin që keni pasur kontakt, ashtu sikurse çdo njëri prej nesh. Absolutisht po, do të keni shumë të drejtë, mund të them, në kuadër për 21 ditëve të zin. Kush në Shqipëri nuk mund të jetë i ekskluzuar ose i rrezikuar. Të gjithë jemi, po themi, nuk ka shtet në botë që i bën të gjithë. Për 21 ditë, një person prek dorezat, prek shkallët, prek ascensore dhe kalon me mira e me qindra. Nuk ka asnjë shtet në botë që t'i bëjë të gjithë rastet e dyshuara si të rrezikuara. Bëjnë vetëm ato që realisht kanë premisat ose gjasat të shumta për të qenë pozitiv. Dhe gjasat të shumta janë në momentin që fillon një klinik, dhe është e padiskutueshme kjo që ju thash. Pastaj divestime masive, pa diskutim që futet edhe koste. Por në logjikën mjekësore kjo është, konsiderohet të gjithë rastet sikur janë kohë pozitiv.
Pra mund të themi që të gjitha rastet që shfaqin simptoma qoftë edhe minimale si ato të gripit nuk mund të ekzistojnë, por janë të prirur që të jenë bartës të koronavirusit dhe të gjithë ne për ta shmangur këtë gjë duhet thjesht të izolohemi në mënyrë që në këtë formë të mbetet edhe virusi brenda personave të prekur dhe mos përhapet tek të tjerët. Por paralelisht ju kujtoj këtu që Organizata Botërore e Shëndetësisë nuk e sheh izolimin të mjaftueshëm për ndaluar pandeminë. Ajo rekomandon gjithashtu fuqizim të sistemit shëndetësor dhe referuar shembullit të Italisë, e cila pësoj një kolaps të sistemit shëndetësor. Sa e përgatitur është Shqipëria jonë? Mund të them se shembulli ose demonstrimi i sotshëm i kryeministit me ministrin e shëndetësisë për një spital të katërt tregon që ne po mendojmë edhe përmbas ndoshta përmbas 2 muajsh nëse trendi vazhdon në ngjitje të vazhdueshme dhe rastet vazhdojnë në ngjitje të vazhdueshme. Pra mendoj që gjithë cili unë nuk e mendoj personalisht, unë mendoj që maksimumi në 2 javë do filloj stabilizimi. Ky është mendimi im personal. Por sidoqoftë, qeveria shqiptare po merr masat edhe për skendarin më të keq të mundshëm, nëse mund të shprehem kështu. Mendoj që nuk ka sistem në botë që mund të jetë super i përgatitur. Nuk them që sistemi shqiptar është më i përgatitur. Mundohemi të menaxhojmë resurset tona shëndetësore. Mundohemi të menaxhojmë sa më shumë burimet njerëzore, mundohemi të ruajmë sa më shumë mjekët, mundohemi mos krijojmë panik. Kjo është forca jonë, nuk kemi të ç'bëjmë më tepër. Ndërkohë, zoti Ulgjinaku, një problem që është vërejtur që në rastet e para të prekurve është mungesa e sinqeritetit për treguar lëvizjet që kanë njerëzit nëpër Evropë apo që kanë pasur në të shkuarën. Unë nuk e di nëse duhet ju a bëj juve këtë pyetjen, por ju gjithashtu mund ta keni përgjigjen. Apo funksionon gjurmimi i rrjetit të personave të infektuar? Ka raste që çalon dhe unë do të dojë të ju bëjë një thirrje publike të gjithë personave të cilët janë COVID pozitiv, që të vetë deklarohen. Ne për ditë dëgjojmë për shembull që rezultoi pozitiv princi i Monakos ose princi i Anglisë ose X lojtar, domethënë ato vetë deklarohen, që do të thotë domethënë që personat e tillë nuk mund të marrin mend të gjithë kontaktet të cilat ato kanë pasur për 2 javë më përpara ose për 3 javë, po janë të tjerë të cilët e kujtojnë dhe fillojnë të distancohen vetë ose të vetë karantinohen. Pra, sinqeriteti në këtë rast duhet të jetë absolutisht maksimal, por ne kemi pasur edhe totalisht të punëtëm. Domethënë ka ardhur nga Italia rasti i parë, ka ardhur nga Italia, është shtuar për disa ditë spital dhe nuk ka treguar. Në disa vende ka mund të quhet edhe terrorizëm i mirëfillt. Ndërkohë, zoti Ulgjinaku, çfarë ndodh me personat që konsiderohen të shëruar? Vazhdojnë ata të monitorohen? Si vjen më tej protokolli për ata, por edhe për të tjerë që lihen të lirë të lëvizin? Është vetë karantinuar. Vetë karantinim. Ne i rekomandojmë që të jenë të vetë karantinuar edhe për 2 javë, bëhet një test final dhe në momentin që të rezulton negativ, ai person konsiderohet 100% i shëruar. Dhe kush i kontrollon këta persona teksa janë në karantinë personale, zoti Ulgjinaku? Nuk mund të kontrollohet. Mos kujtoni që ne jemi një polici me shumë mira forca. Shteti publik ka një armat të vogël për hir të vërtetës. Prandaj ne kërkojmë ndërgjegjësim qytetar. Pa ndërgjegjësim qytetar mund ta akuzoni sa doni. Jemi të zbuluar, absolutisht jemi të zbuluar. Pra, është një luftë, jemi në një front, hajde ta përballojmë bashkë. Mos kërkoni të gjeni fajtorin në këtë moment. Ne po bëjmë maksimumin tonë. Ndërkohë në Shqipëri kanë rezultuar gjatë ditës së sotme të paktën është njoftuar që janë 4 fëmijë që janë prekur nga COVID-19. Çfarë mund të themi për ta, pasi ka edhe shumë prindër që gjithashtu na referohen si të shqetësuar për çështjen? Unë thjesht mund t'ju them statistikat botërore ose studimet që tashmë janë mund të quhen të plota. Prekja e fëmijëve është absolutisht e mundur. Prekja e gjitha moshëve është e mundur, pra nga 0 deri në 100 vjeç. Ajo që ndryshon është klinika. Pra, me kalimin e moshës fillon të rëndohet klinika. Deri në moshën 40 vjeç, vdekshmëria është në shifrat 0,01% e të gjithë moshës. Dhe me kalimin e kësaj moshe, pastaj fillojnë dhe arrin deri në 9% mbi 80 vjeç. Të rastet të prekur. Flasë për janë shifrat e Italisë, shifrat e Kinës dhe Gjermanisë janë pak më të ulta. Pra, që do të thotë, me fjalë të thjeshta, fëmijët rreskohen realisht shumë herë më pak se sa personat të cilët janë në moshën e tretë.
Zoti Ulqinaku, faleminderit që ishit me ne dhe informacionet që ndatë gjatë kësaj kohe televizive. Ishim me Dritan Ulqinakun, epidemiolog në Institutin e Shëndetit Publik këtu në Shqipëri, por në kryeqytet me seli. Faleminderit dhe një. Faleminderit juve. Jeta apo ushqimi bazë, qytetarët lën karantinën në orët e lira të lëvizjes dhe vrapojnë në dyert e njësive bashkiake në kryeqytet për të siguruar ndihma ushqimore. Ndjeki materialin e përgatitur. A të pyesim pa, ka njerëz që kërkojnë ndihmat ekonomike, njerëz në nevojë? Ka dhe kemi shpërndar shumë. Njësitë bashkiake janë institucionet e vetme në vend që janë përballur me një fluks të madh kërkesash nga pensionistë apo njerëz që jetojnë me ndihma sociale për të përfituar ndihmat si ushqimet bazë. Kemi ardhur për ndihmë. Për ndihmë? Për ndihmë ekonomike. Jeton vetëm të kanë? Po. Numrin do të marrë me vete, do t'i marrë në telefon këta. Me këtë numër, që të vi nesër me marrë ndihmën ekonomike. 40? Po të paketet ushqimore, fatikisht. Po. Çfarë ju kanë thënë? Ju kanë dhënë zgjidhje? Po, na kanë dhënë zgjidhje, na kanë dhënë një numër, do thonë. Atë numër do marrësh, domethënë atë numër dhe ti shpjegosh se çfarë njësie je, dhe ata domethënë të japin atë numrat e njësisë. Dhe nga ajo masanet do marrësh numrat e njësisë edhe. Keni familje apo jeni vetë personalisht? Jo, jam vetë personalisht, me thënë drejtë. Jeni pa punë? Po i pa punë, po blen. Administratori i kësaj njësie, Florian Pullazi, thotë se shumë të moshuar e kanë keq kuptuar vendimin e bashkisë, duke bërë që në shumë raste të abuzohet dhe me kërkesat për ndihmë. Në shtëpi, pra marrin të kontaktojnë telefon, mu si administratori njësisë, ose nëpërmjet numrit gjelbër që kemi vënë aty, dhe grupet e njësisë shkojnë direkt në terren dhe i çojnë ushqimet në shtëpi. Familja në nevojë, për shembull, ky është një person me aftësi të kufizuar. Dhe ne kemi dërguar sot ushqimin në shtëpi këtij zotrisë. Edhe zotrisë tjetër dhe zotrisë tjetër dhe gjithë këtyre janë gati 30-40 shërbime që bëjmë në ditë, vetëm si njësi. Ushqime, miell, sheqer, oriz, nevoja bazë. Duhet kuptojmë që ne do i shërbejmë vetëm njerëzve në nevojë dhe pensionistave që janë të vetmuar. Pra, familjet tjera që kanë mundësi që mund të marrin vetë ushqime të gjera, duhet t'i lënë hapësirë që ne të kemi mundësi t'i shërbejmë këtyre familjeve në nevojë. Ne kemi vënë numër jashil, numrin të gjelbërt, 0800 40 40. Dhe gjithë qytetarët marrin nga kjo linjë telefone dhe neve me shërbimet tona ja dërgojmë ushqimet në shtëpi. Por do të dimë që janë kategoritë në nevojë ato që përfitojnë, jo të gjithë familjet që pretendohet, po. Pra, e ne boni me online çaj, online. Ku din neve me pagu me online? Kjo ishte situata gjatë ditës së sotme në kryeqytet, por edhe në Vlorë ndërkohë ka dyndje për marrjen e ndihmave ushqimore. Qytetarët rrezikojnë shëndetin e tyre dhe të punonjësve të bashkisë, duke u grumbulluar në radhë pasi nuk presin inspektorët që t'u dërgojnë ndihmat në banesë. Pamje të tilla ku persona në nevojë ekonomike dynden për të marrë ndihmat hasen çdo ditë para zyrave të njësive vendore në Vlorë. Edhe pse Bashkia e Vlorës nëpërmjet inspektorëve të saj ka nisur shpërndarje në banesa të ndihmave ushqimore, sërish një pjesë e shtresave në nevojë nuk ka durim dhe as besim se ndihma do t'u vinë në shtëpi. Ne kemi ardhur në ndihmën tuaj nga Bashkia e Vlorë, kemi ardhur para 3 ditë. Kjo është arsyeja që ata grumbullohen për t'i marrë vetë ndihmat, duke rrezikuar jo vetëm infektimin mes tyre, por edhe të punonjësve të bashkisë, të cilët janë detyruar t'i furnizojnë për të shmangur grumbullimet. Përveç shpërndarjes së ndihmave, inspektorët e bashkisë u kanë lënë familjeve në nevojë edhe një numër kontakti, ku ata mund t'i telefonojnë autoritetet lokale edhe për problematika të tjera në këto ditë të vështira. Numrin e telefonit e keni atë që ju morëm, mund ta kontaktoni për çdo problem që të keni. Në rregull? Ti janë i gëzuar këto. Do ndalemi në këto momente në një tjetër lidhje direkte dhe do shkojmë në Amerikë, ku në shtetin e Floridas na pret pikërisht Erta Cenko, epidemiologe. Ajo është pjesë e departamentit të epidemiologjisë së Fakultetit Mjekësisë në Universitetin e Floridas, që nuk është e angazhuar vetëm në mësimdhënie, por gjithashtu edhe në kërkim shkencor. Zonja Cenko, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se vini. Faleminderit, Arion. Si e vlerësoni ju për hapjen kaq të shpejtë të virusit, zonja Cenko, edhe pse Amerika mori masa të rrepta që në ditët e para? Sot që flasim ka arritur në 12% të prekurve në mbar globin.
Po, sot shënon rreth 75.000 të prekur, por edhe pse është thënë, unë dua ta përsëris që çfarë ndodh sot është reflektimi i masave të marra para disa javësh. Në SBA para disa javësh masat këshilloheshin si kudo, por zyrtarisht nuk ishte shpallur urdhri për të qëndruar në shtëpi. Pra jeta normale vazhdonte, universitetet ishin plot dhe aktivitetet e ndryshme nuk ishin ndaluar. Ju sjell këtu shembullin e New Orleans, një shtet këtu në SBA ku u lejuan grumbullime për argëtim. Mijëra veta u mblodhen në rrugët e New Orleans për të festuar karnavalet dhe tani është kthyer në një qendër të epidemisë. Pra, nuk mjafton vetëm të thuhet, duhet të merren masa konkrete. Më falni, këto masa konkrete u morën në SBA, por jo mjaftueshëm shpejt. Kjo për faktin se vetë presidenti Amerikan Donald Trump u referua kryesisht të masave ekonomike, i shqetësoi ekonomistë, por një problem që flitet shumë në Amerikë është edhe sistemi shëndetësor, që mund të bëjë që shumë njerëz të mos jenë në gjendje që të kenë mundësinë ta marrin shërbimin. Kujtojmë këtu alarmin që nxori guvernatori i New Yorkut. Si po menaxhohet kjo situatë? E vërtet, këtu është shpallur gjendje e jashtëzakonshme. Presidenti Donald Trump ka shpallur gjendje e jashtëzakonshme për të ndihmuar me masat ekonomike, por ndërkohë sistemi shëndetësor, pavarësisht se sa i zhvilluar është, ne kemi parë në këto kohë që pandemia e COVID-19 ka arritur të vërë në vështirësi sisteme mjekësore shumë të zhvilluara dhe mund të vendosë në vështirësi shumë lehtë edhe Amerikën. Por sensi i përgjegjshmërisë këtu në SBA është shumë i lartë. Dhe shumë kompani apo individ janë përpjekur që të ndryshojnë fokusin e tyre duke prodhuar ventilator apo maska kirurgjikale dhe po ndihmojnë që sistemi mjekësor të mos përfundojë në kolaps. Po, përmendim këtu kompani si Tesla apo Apple që janë angazhuar që të dhurojnë të gjitha aparatet që tani më kanë marrë përsipër dhe janë zotuar që të çojnë deri në fund. Por pak ditë më parë, presidenti amerikan bëri një deklaratë për gjetjen e kurës. Praktikisht Elon Musk e sugjeroi fillimisht dhe më pas ishte Donald Trump që donte ta aplikonte. Flasim për klorokinën. Si qëndron e vërteta dhe si reaguan në Amerikë për këtë gjë? Atëherë, klorokina është një medikament mjaft i vjetër, është një formë sintetike që ka përbërje ka prejardhje nga kinina që ka përbërje bimore. Ky mjekim ka funksionuar për trajtimin e malarjes, por duhet të mbajmë parasysh që malaria shkaktohet nga një mikroparazit i quajtur plasmodium, jo nga një virus. Në disa studime është treguar se në qeliza laboratorike klorkinina mund të funksionojë, por ka një ndryshim shumë të madh midis funksionimit në qeliza laboratorike dhe funksionimit në organizmat njerëzore. Fatkeqësisht ky lajm është marrë nga disa persona seriozisht këtu në SBA dhe disa individ kanë tentuar të vetë kurohen me klorokinë, duke rrezikuar edhe humbjen e jetës. Prandaj duhet bërë shumë kujdes me këto lajme. Zonja Cenko, më lini t'ju jap disa informacione shtesë pasi 3 ditë më parë ne patëm një mjek që ai angazhohet në Gjermani, praktikisht në një prej spitaleve me më shumë të prekur dhe ata thanë që po e përdorin klorokinën. Nga ana tjetër, Greqia fqinje me ne ka porositur nga India jo pak, por 5 ton klorokinë në mënyrë që ta aplikojë këtë gjë. Diçka e tillë nuk duket që po aplikohet ende në Itali në fqinje, por praktikisht a mund të ketë shpresë kjo, ju thoni me të drejtë, që në laborator ka dhënë disa efekte, por duhet parë tek njerëzit? Sigurisht, edhe pavarësisht se sa ashpër është kjo epidemi, nuk mund të rrezikohet jeta e njerëzve me medikamente që nuk janë ende të sigurta. Pra, ekziston një shpresë që mund të funksionojë, por jo vetëm që nuk është e sigurt, por mund të ketë edhe efektin e kundërt, mund të rrezikojë jetën e individëve. Ka medikamente të tjera që janë më shpresëdhënëse, medikamente antivirale që po testohen tashmë, por ende nuk ka asgjë të miratuar që mund të jetë e sigurt për përdorim të gjerë nga publiku. Dhe nga trajtimi le të kalojmë tek parandalimi. Ka pasur shumë dilema dhe paqartësi për përdorimin e maskave, mënyrën si duhet të përdoren dhe sa kohë duhet të mbajmë. Për ju, kur dhe si duhet të përdoren maskat mbrojtëse?
Atëherë, maskat janë të domosdoshme vetëm në rastet kur jemi duke u kujdesur për një të sëmurë ose në ambientet spitalore. Gjithashtu, personat që kanë pasur kontakt me një të infektuar normalisht duhet të shmangin çdo kontakt me personat e tjerë, po në rast se është e domosdoshme të ketë kontakt, duhet të përdorin dorezat dhe maskat. Për të gjithë individët e tjerë, përdorimi i maskave jo vetëm që nuk është i domosdoshëm, por mund të jetë edhe i rrezikshëm, sepse nëse maskat nuk ndrohen çdo disa orë me duar të pastra, ato duke qenë ambient i lagësh dhe i ngrohtë mund të lehtësojnë shpërndarjen edhe shtimin e patogjenëve. Gjithashtu, arsyeja tjetër pse profesionistët e shëndetit nuk bien dakord për përdorimin e maskave dhe bëjnë thirrje që të mos përdoren maskat, është fakti se për shkak të panikut, shumë qytetarë në gjithë botën kanë blerë sasi të mëdha maskash, duke krijuar kështu mungesa të rrezikshme për personelet shëndetësore ku është e domosdoshme të përdoren ato. Ndërkohë, ju besoj jeni informuar për sa ndodh në vendin tonë Shqipëri. Dhe si epidemiologe, si do ta konsideroni situatën? A mund të themi ne se kemi hyrë në fazën kritike të pandemisë duke ju referuar edhe shifrave? 174 janë të infektuarit në total. Po, ende jo, shifrat në Shqipëri krahasuar me vendet e tjera të botës nuk janë aq të frikshme dhe masat duket se janë marrë në kohë, por dua të them që nëse këto masa nuk respektohen ashtu siç po shohim shpesh, Shqipëria nuk do të vonojë të përballet me shifra kritike të infektuarve. Ndërkohë, sipas jush, si po bëhet menaxhimi i situatës, me aq informacione sa keni, a ju duken këto masa që ju po përmendi shtrënguese për vetë izolim? Po në Amerikë, si po trajtohet çështja? Atëherë, masat në Shqipëri më duken shumë të drejta, por në Amerikë ka disa masa shtesë. Për shembull, masat e vetë izolimit janë të njëjta, por ato masa që forcojnë largësinë nga njëri tjetri me 1.5 metra nuk kanë parë në Shqipëri të ndërmerren. Këtu në Amerikë ka persona jashtë çdo supermarketi, farmacie apo biznesi të domosdoshëm që sigurojnë largësinë e një individi nga një individ tjetër. Gjithashtu, individët normalisht po ju bëhet thirrje që të qëndrojnë në shtëpi nëse kanë qenë në kontakt me një person të izoluar, me një person të infektuar. Pra, këta persona izolohen jo vetëm duke ju bërë thirrje, por departamentet e shëndetësisë po sigurohen që këta persona të qëndrojnë të karantinuar për të paktën 14 ditë. Dhe kjo vihet shumë re pikërisht në Times Square, aty ku sheshi paraqitet totalisht i zbrazur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por le të kalojmë pak e të ndalemi tek bluzat e bardha, zonja Cenko. Apo bëhet siç duhet mbrojtja e mjekëve? Kujtoj këtu që Italia ka numrin më të madh të jetëve të humbura ndër bluzat e bardha, 39 të tilla. Çfarë mund të bëhet më shumë për të mbrojtur mjekët? Fatkeqësisht, po deri tani në SBA merren masat e duhura për mbrojtjen e personelit shëndetësor, po siç e thash edhe më parë, spitalet mund të përballen shumë shpejt me mungesën e maskave dhe të dorezave. Kjo situatë kërkon përgjegjësimë të plotë jo vetëm nga strukturat qeveritare, por nga çdo individ. Së pari për të mos konsumuar pa arsye maskat dhe dorezat, dhe së dyti për të lajmëruar spitalet përpara se t'i vizitojnë në rast se kanë pasur kontakt me persona të infektuar. Kam parë që kjo nuk ka ndodhur, pra ka ndodhur e kundërta si në Shqipëri, ashtu edhe disa raste në Itali, kur personat e kanë ditur që kanë kontaktuar një person të infektuar, por nuk kanë lajmëruar personelin shëndetësor. Është një mungesë përgjegjësie e jashtëzakonshme dhe besoj se personeli shëndetësor duhet të vlerësohet për këtë luftë që po bën kundër koronavirusit. Dhe ndoshta mund të themi që kjo vjen edhe si pasojë e panikut, duke pasur parasysh që njerëzit duke ditur që kjo është një sëmundje vdekjeprurëse nuk duan ta çojnë veten deri në atë pikë, por thjesht refuzojnë ta pranojnë atë fakt dhe thonë që kam thjesht një grip dhe nuk kaloj dot nëpër masa të tjera. Me sa duket, sikurse edhe ju e cituat, bota e nëvlerësoi shumë alarmin që lëshoi Kina në muajin dhjetor, por si është e mundur që kur jetojmë në një botë kaq të zhvilluar të nënshtrohemi nga një virus? E vërtetë është që bota
e nënvlerësoi alarmin e Kinës, madje meqense përmendet më parë edhe Italinë, Conte ai që para disa muaj shqipte deklarata që Italia është një vend i sigurt, duhet të vazhdojë të vizitohet e të tjera. Pra alarmi i Kinës nuk u mor as pak seriozisht. Bota ka avancuar së tepërmi si në shkencë ashtu edhe në mjeksi dhe ne sot jemi në gjendje të mposhtim sëmundje shumë më të rrezikshme se sa koronavirus, por ky virus ka qenë shumë i shpejt, shumë agresiv në përhapje, edhe prandaj u kthye në një pandemi për një kohë shumë të shkurtër. Gjithsesi, duhet theksuar që ky virus mund të mposhtet me masa bazë epidemiologjike, pra masa bazike, higjiena edhe izolimi. Ndërkoha, mund të themi ne që Organizata Botërore e Shëndetësisë ka qenë e përgatitur për një situatë të tillë. Kujtoj këtu të paktën si gazetar dalit e para në muajin janar, kur ata e kishin shumë të vështirë të flisnin për një epidemi, për ta përshkallëzuar pastaj në situata nga e thjeshtë në të rënduar, gati ekstreme deri tek pandemia. Si mund ta cilësojmë këtë veprim dhe gatishmëritë e tyre? E vërtet, OBSH është gjendur e papërgatitur dhe madje disa ditë më parë kanë bërë një deklaratë zyrtare ku edhe kanë pranuar që ata ishin gjendur të papërgatitur dhe nuk e morën seriozisht mjaftueshëm COVID-19. Nuk është menduar në OBSH, por edhe nga shumë profesionistë të tjerë në ambientet akademike dhe mjekësore që COVID-19 do merrte këto përmasa, sepse janë parë edhe viruset të tjera të së njëjtës familje, se si janë sjellë dhe se si janë poshtur në një kohë më të shkurtër dhe nuk është menduar asnjëherë deri sa situata u bë kritike që ky virus do të kthehej në një pandemi. Zonja Cenko, faleminderit që ishit me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishim me Erta Cenko, epidemiologun në Gainesville, Florida. Eci mëtej, kamatvonesat e energjisë elektrike do të falen deri më 31 dhjetor të vitit të shkuar, pra 2019. Lajmin e ka bërë të ditur për A2 drejtori i divizionit tregtar pranë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike, Elton Sevrani, i cili ka apeluar qytetarët që të paguajnë energjinë duke nisur nga 1 janarje në vijim. Kamatvonesat e energjisë do të falen deri më 31 dhjetor të vitit 2019. Lajmin e ka bërë të ditur drejtori i divizionit tregtar pranë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Elton Sevrani. Për herë të parë, ai ka shpjeguar nismën e qeverisë të parashikuar në planin financiar atë të faljes së kamatvonesave të energjisë elektrike. Me këtë propozim të kryeministrit kemi të bëjmë një falje të kamatvonesave për të gjithë ata debitor aktiv për pjesën e kamatës për debitin e tyre deri në 31 dhjetor të vitit 2019. Sevrani apeloi konsumatorët që të paguajnë energjinë, pasi çdo faturë nga 1 janari i këtij viti e në vijim do të paguhet bashkë me kamatvonesat. Çdo lloj detyrimi i cili lind në vitin 2020 dhe në vazhdim duhet paguar bashkë me kamatvonesën, në rast se nuk paguhet fatura korrente. Nuk duhet të krijojnë mundësi për të lindur, për të gjeneruar një kamatvonesë. Ata të cilët nuk paguajnë në kohë reale detyrimet korrente, janar, shkurt, mars, vit 2020, nuk do ju bëhet kamatvonesë. Sevrani ka bërë të ditur se kompania ndodhet në vështirësi për shkak të mospagesave të faturave, kryesisht nga bizneset. Ministria e Arsimit reziston dhe nxit mësues, nxënës e prindër që të bëjnë çmos që viti akademik të mos digjet. Problematike për të zgjidhur janë provimet e maturës, ndërsa ministra Shahini kërkon mirëkuptimin e prindërve ndaj mësuesve të cilët, siç pohoi ajo, ranë në kontakt të befasishëm me teknologjinë. Jemi të përkushtuar 100% që ky vit akademik të mbyllet dhe të mos mbesin nxënës për vitin tjetër. Pra të gjithë nxënësit do i marrin diplomat apo dëftesat dhe ky vit akademik do të konsiderohet i mbyllur në fund të semestrit. Kemi një lajm të mirë edhe nga universitetet. 40.000 studentë tashmë kanë kaluar në mësim online. Janë mbi 1.000 lëndë që kanë kaluar në mësim online. Pedagogët po punojnë jo vetëm duke përdorur emailin apo rrjetet sociale, por edhe platformat e ndryshme që janë në dispozicion falas. Është Zoom, është Google Classroom, Easy Talks, janë disa nga platformat që po krijojnë edhe klasën virtuale. Ende po shpresoj që ne do kthehemi në bankat shkollore me 6 prill, siç kemi planifikuar. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë ne do marrim një vendim në lidhje me formatin e provimeve kombëtare, në vështirësinë e pyetjeve, si dhe datat kur do të mbahen këto.
Por duke marrë parasysh që jemi të përkushtuar ta mbyllim këtë vit akademik, duhet gjithsesi të planifikojmë dhe të synojmë që t'i mbajmë provimet kombëtare si vjet. Ndaj, duke parë se si po zhvillohet situata, ne po bëjmë edhe planet e ndryshme që do t'i zbatojmë pastaj në një moment të dytë kur të dimë edhe nëse do mbahen provimet kombëtare, kur do mbahen provimet kombëtare, në çfarë date dhe me çfarë niveli të vështirësisë. Kërkoj nga prindërit që të kenë pak mirëkuptim. Mësuesit tanë kanë bërë një kapacim të jashtëzakonshëm. Brenda natës kanë kaluar nga trasa e zezë në punë përmes ekraneve të telefonave të tyre celular apo edhe të laptopeve të tyre. Presidenti Meta dekretoi ligjin për pajisjet mjekësore miratuar më 5 mars, duke thyer serinë e ligjeve të kthyer ndaj shumicës qeverisëse. Ndryshimet me ligjin për pajisjet mjekësore synojnë të përmirësojnë nivelin e mbrojtjes, të sigurisë dhe shëndetit të pacientëve për të siguruar që pajisjet mjekësore të mos cënojnë shëndetin e qytetarëve. Por paqa me mazhorancën nuk zgjati shumë dhe brenda ditës kreu i shtetit vendosi të kthejë në kuvend ligjin për përfundimin e proceseve kalimtare të pronësisë. Meta vlerëson se disa nene të këtij ligji duhen rishikuar pasi formulimi aktual cënon parimin e sigurisë juridike, bie ndesh me dispozita kushtetuese, rrezikon të krijojë tension kushtetues si dhe nuk është në harmoni me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese, thot presidenti në deklaratën e tij. Kryeparlamentarët e Ballkanit Perëndimor kanë drejtuar një letër presidentit të Parlamentit Evropian David Sassoli dhe presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ku kërkojnë nga institucionet evropiane të marrin disa masa shtesë për luftën ndaj pandemisë. Në letër kërkohet që të lejohet eksporti pajisjeve mjekësore nga Bashkimi Evropian në vendet e Ballkanit Perëndimor dhe që vendet e rajonit të kenë akses në prokurorimin e përbashkët me Bashkimin Evropian për këto mjete kaq të rëndësishme. Kryeparlamentarët i kërkojnë Bashkimit Evropian që një pjesë e fondeve të programit IPA 2 të përdoren për të luftuar pandeminë COVID-19. Mbetemi gjithmonë në kuadrin e pandemisë COVID-19, do i hedhim një vështrim të shpejtë në këto momente, pikërisht hartës botërore të shohim statistikat se çfarë na propozojnë. Sikurse e shihni edhe në ekran, janë 510.108 të konfirmuar tani më si të prekur zyrtarisht me COVID-19. Nga ana tjetër, vdekjet numërohen në 22.993 për t'ia lënë rastin pikërisht të shëruarve që përllogëriten 120.983 persona, ndërsa nëse do e ndajmë pikërisht infektimin respektiv për sa u takon shteteve, Kina është e para që numëron jo pak, po 81.782 raste për të kaluar, pastaj në vend të dytë mbetet Italia me 80.539 raste dhe Amerika renditet e treta me 75.233 raste, duke lënë pas Spanjën që me sa duket edhe kjo e fundit ka njohur një rritje të mëtejshme të numrit përtej parashikimeve, duke mos harruar edhe numrin e lartë të vdekjeve, numërohen vetëm brenda 24 orëve të fundit 650 vdekur dhe e çojnë numrin total të prekurve në Spanjë në 56.197 persona. Ishin këto pra vendet më të prekura për sa i takon koronavirusit. Do të shkëputemi për pak sekonda publicitet dhe rikthehemi, qëndroni me ne. Jemi sërish bashkë në transmetim të drejt për drejt në këtë ditar të mbrëmjes, ku do përqendrohemi sërish te çështja e koronavirus. Dua të ndalem në këtë momente tek harta që ilustron më së miri se ku gjendet Shqipëria në këtë momente. Sikurse mund ta shihni në shpinën time, janë 174 raste zyrtare të konfirmuara të prekura tani në rang vendi për sa i takon personave që janë bartës të koronavirusit. 6 viktima numërohen. Bilanc tragjik vijon në mbar botën, por ajo çfarë na intereson neve në këtë momente është bilanci tragjik në Shqipëri për humbjen e 6 jetëve. Më respektivisht kemi 3 të tilla në kryeqytet, 1 në Durrës, 1 në Lushnjë, 1 në Kavaj dhe duke e mbyllur kështu ciklin e jetëve të humbura për të kaluar tek rastet me të infektuar. Tirana numëron më shumë nga të gjitha qarqet e tjera, janë plot 102 persona. 10 janë të raportuar në Durrës, Rogozhina ka 2, Lushnja 4, Fieri numëron 18 persona të prekur me COVID-19 për të kaluar pastaj tek Elbasani me 5 raste, Kavaja me 4, Korça ngjitet sot me 11 raste të prekurish, Vlora ka 5 të listuar, Shkodra 3, Lezhë 4, Berati 1, Hasi 2, Kruja 1 dhe mbylli Metropojën që ishte qyteti që i shtohet sot listës me jo pak për 2 raste të shtuara me koronavirus. Por dua të ndalemi pak në këtë moment
komente tek një tjetër lajm i ditës së sotme, pasi ambasadori i Bashkimit Evropian Luigi Soreka pati një komunikim me gazetarët online, një komunikim nën hashtagun pyesni ambasadorin, që kishte për qëllim të gjitha pyetjet e atyre që e ndiqnin në rrjetet sociale për sa i takon vendimit të Këshillit të Evropës për nisjen e bisedimeve për antarësim me Shqipërinë. Do kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente kolegen Elona Gjylmi, e cila ka ndjekur të gjithë këtë konferencë online me të gjithë ndjekësit e tij të ambasadorit Soreka. Elona, mirëmbrëma. Ambasadori tu drejtua ty nominalisht, cila ishte pyetja që i drejtove ti? Erioni, ishte një konferencë në kushtet e reja që po përjeton vendi jonë për gjithë bota, pra një konferencë online ku megjithatë ndryshe nga zyrtarët shqiptar, ambasadori i Bashkimit Evropian preferoi të përgjigjesh pyetjeve që vinin si nga gazetarët ashtu dhe nga qytetarët. Pyetja ime ishte me një shqetësim që besoj e kanë një pjesë e mirë e kolegëve të mi, por edhe qytetarët, nëse për shkak të koronavirusit dhe situatës që po përjetojnë një pjesë e mirë e shteteve që na ndihmuan me donacione në konferencën e donatorëve për tërmetin e 26 nëntorit, këto fonde mund të tërhiqeshin mbrapsht për të përballuar emergjencat në vendet e tyre. Dhe nëse fondi prej 50 milion eurosh që ambasada e Bashkimit Evropian njoftoi se BE i akordonte Shqipërisë për të luftuar koronavirusin, ishte një hua, një kredi, apo ishte një grant, dhe ambasadori Soreka ju përgjigj të gjitha këtyre pyetjeve duke dhënë lajme të mira për shqiptarët. Kjo do të thotë se me parat tona do të ndihmojmë qeverinë me programimin e asistencës ekonomike për shtresat vulnerabël të shoqërisë. Ne do të ndihmojmë më tej rimëkëmbjen ekonomike. Sektori prodhues po vuan, ka nevojë të mbështetet dhe 35 milion euro do të jepen për këtë fushë. Jo, Elona, nuk është kredi, është grant. BE-ja po shpreh solidaritet me Shqipërinë. Nuk është kredi, por është grant. Nuk do të ndikohet nga fakti se vetë BE-ja është në një situatë të ngjashme nga virusi. Fondet që u dhanë nga BE-ja për tërmetin, miliona euro grant, jo kredi, nuk do të preken, do të alokohen. 50 milion euro për Covid është tjetër dhe çfarë u premtua në konferencë janë të tjera. Përveç granteve, Elona u fol gjithashtu edhe për nisjen e bisedimeve me Shqipërinë. Ku u fokusua biseda e ambasadorit? Nëse i kishte plotësuar apo jo Shqipëria kushtet që ishin vendosur më herë dhe ku ndryshonte situata e mëparshme nga ajo e 2 ditëve më parë, ku u dha një po për Shqipërinë dhe për hapjen e negociatave. Sipas ambasadorit të Bashkimit Evropian, kushtet do të ndahen në 2 sete, por ka qenë pikërisht puna që është bërë për reformën zgjedhore dhe konsensusi në parim i forcave kryesore për të përfunduar këtë reformë, ngritja e BKH-s, ngritja e inspektorit të lartë të drejtësisë, ato që ndikuan pozitivisht tek shtetet anëtare që t'i jepnin një po, pavarësisht se me kushte, që siç të thash do të ndahen në 2 sete. Kushtet që Shqipëria të ulet në konferencën ndërqeveritare janë miratimi reformës elektorale që duhet të jetë sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR, transparencë të financimit të partive dhe fushatave zgjedhore. Së dyti, funksionimi i gjykatës kushtetuese, finalizimi i strukturave antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar. Shqipëria duhet të forcojë luftën ndaj krimit dhe veçanërisht pastrimit të parave. Duhet të punojë në fusha të ndryshme si migracioni pa rregullt, adaptimi i ligjit të media sipas sugjerimeve të Komisionit të Venecias. Seti i parë i kushteve duhet të finalizohet si fillim para tryezës së parë ndërqeveritare. Pjesa tjetër do të jetë pjesë përbërëse e negocimit në vijim. Elona, duke pasur parasysh gjendjen e pandemisë së koronavirusit, kur tha ambasadori se mund të ketë një ulje në tryezë për sa i takon vendin tonë dhe besoj nuk do jetë e njëjtë ulja në tryezë edhe me Republikën e Maqedonisë së Veriut, apo jo? Ajo që është lajmi mirë Erion për Shqipërinë është fakti që në 6 mujor në ardhshëm të këtij viti do të jetë Gjermania që do të ketë presidencën e radhës së Bashkimit Evropian, çka do të thotë që do të kemi më tepër gjasa, që të kemi një qasje pozitive për sa i përket kushteve të plotësuara dhe uljes ndoshta në tryezën e negocimit. Elona Gjylmi, faleminderit që ishe me ne dhe informacionet që na përcolla.
Albin Kurti njoftoi se qeveria e tij do të mbetet në detyrë edhe pse dje u rrëzua në kuvendin e Kosovës. Ai përsëriti akuzat ndaj presidentit Thaçi për marrëveshje të fshehtë me Serbinë, ku përfshihet edhe shkëmbimi i territoreve. Qeveria e Kosovës do të vazhdojë të qëndrojë në detyrë edhe pas rrëzimit në kuvend, ku deputetët mbështetën me 82 vota pro mocionin e mosbesimit të lidhjes demokratike të Kosovës. Konfirmimi erdhi nga kryeministri tashmë në detyrë Albin Kurti, me anë të një statusi në Facebook. Ai mbështet qëndrimin se shkëmbimi i territoreve mes presidentit të Kosovës dhe atij të Serbisë fshihet pas mocionit të mosbesimit. Kuptimi i mosbesimit ishte porosia e ambasadorit Grenell. Në Kosovë janë mbi 80 deputet të gatshëm të rrezikojnë dhe jetët e qytetarëve vetëm që të kalojnë shkëmbimi presidencial. Sipas Kurtit, kjo ishte një rënje e domosdoshme për ngritjen e nevojshme. Kryeministri në detyrë bëri thirrje për unitet në luftën kundër pandemisë COVID-19. Mbi të gjitha, le të qëndrojmë popullit afër pasi Kosova është shtëpia jonë, shkruan ai. Përçarja mes Kurtit dhe liderit të LDK-s Isa Mustafa nisi pas vendimit për shkarkimin e ministrit të brendshëm Agim Veliu, i cili kritikoi reagimin e qeverisë për të përballuar situatën e krijuar nga koronavirusi. Çështje tjetër që thelloi përçarjen e koalicionit qeverisës ishte edhe ajo e heqjes së taksës 100% të Kosovës ndaj produkteve serbe, të cilën e kishin kërkuar edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Albin Kurti shprehu pëlqimin për pezullimin e pjesëshëm të taksës ndaj Serbisë dhe Bosnia e Hercegovinës, por kjo lëvizje u konsiderua e pamjaftueshme nga diplomatët amerikanë në Prishtinë. I rikthehemi zhvillimeve në vend, kryeministri Rama ka dalë në këtë momente në komunikimin me qytetarët për sa i takon situatës së koronavirusit, ju ftoi ta ndjek. Po ashtu, një pjesë e madhe e shqetësimeve janë për lëvizjen normal dhe ka raste specifike të cilat ne adresojmë specifikisht. Për shembull, Francesc Vuthaj nga Durrësi do të lëvizte në fëmijë për një vizitë pediatrike dhe nuk dinte si të vepronte, menjëherë kreu vizitën shëndetësore duke lëvizur për në destinacionin ku krye dhe vizita pediatrike. Apo Arben Kocaki nga Roskoveci ka kërkuar autorizim për lëvizur në Fierin Elbasan, pasi ka për të marrë vajzën studente në Elbasan, e cila ka mbetur vetëm. Ai u informuar për procedurën që duhet ndjek për marrjen e autorizimit të lëvizjes dhe destinacionit dhe e përsëris për të gjithë kush kërkon autorizim për lëvizur duhet drejtohet tek autorizime.asp.gov.al. Pra është kanali unik i policisë shtetit për autorizimet. Enio Manahasa nga Lushnja kërkon autorizim për lëvizje për të dorëzuar mjetin e një familjari në Thuman me itinerar Lushnjë-Thuman, edhe ai u informua për këtë procedurë dhe është tani më në dijeni se si mund të marr autorizimin dhe me siguri tani që flasim mund të ta ketë marrë. Silvana Kola, qytetarja ndodhet në Gjermani, kishte shqetësim, pamundësinë për të ardhur në Gjermania dhe rrezikonte vendin e punës në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Mori garanci se vendi i punës nuk do të preket për shkak se vështirësia dhe pamundësia është objektive. Lulzim Dushaj nga Tropoja, pamundësi për të marrë pensionin. Sot në mëngjes e mori pensionin në banesë përmes shërbimit postar të filialit Kuksit. Apo Muslim Medollari nga Tirana. Ishte kryeministri Edi Rama në komunikimin e përditshëm me qytetarët dhe problemet që i shqetësojnë ata në këtë gjendje të koronavirusit. Eci mëtej, ndalemi pikërisht tek statistikat. Në Kosovë janë 78 të infektuar në total nga COVID-19, ndërsa vetëm 32 janë shtruar në spital dhe shumë prej tyre janë në gjendje të qëndrueshme shëndetësore. Greqia nga ana tjetër raportoi sërish raste të reja, ndërsa në total janë infektuar mbi 800 persona dhe 23 të tjerë kanë humbur jetën. Qeveria helene ka shtuar dhe kapacitetin në sistemin shëndetësor për të trajtuar të prekurit. Maqedonia e Veriut raportoi 24 raste të reja gjatë ditës së sotme dhe në
në total të infektuarit janë 201. Në këtë shtet humbën jetën 3 persona nga koronavirusi. Në Serbi është rritur ndjeshëm bilanci i pandemisë, vendi i cili shënoi viktimën e 7. Në këtë shtet janë konfirmuar rreth 460 të infektuar. Sa i përket vendeve të tjera, Kroacia raportoi 480 të prekur dhe 2 viktima. Bosnia-Hercegovina mbi 180 të infektuar dhe 3 të vdekur, si dhe Mali i Zi me mbi 60 të infektuar dhe 1 viktim. Mbi 600 viktima u shënua në 24 orët e fundit në Itali, duke e quar në mbi 8100 numrin e përgjithshëm të personave që kanë humbur jetën nga COVID-19. Rritje kanë shënuar edhe rastet e reja që sipas raportit të fundit shkojnë në 4500. Ditë tjetër tepër tragjike për Italinë, mbi 660 persona humbën jetën në 24 orët e fundit për shkak të koronavirusit, duke çuar bilancin total në 8100 viktima. Mbrojtja civile raportoi dhe rreth 4500 raste të reja, duke përfshirë kështu edhe optimizmin e ditëve më parë ku numri ishte në rënje. Në vendin fqinj janë prekur në total rreth 79.000 persona, duke u afruar kështu dhe Kinës, ku pati origjinën dhe ky virus dekjeprurës. Nga Italia vjen dhe një tjetër alarm. Presidenti i urdhrit të mjekut Guido Marinoni pretendon se shifrat nga pandemia koronavirus janë më të larta nga ato zyrtaret, pasi ata që ndorojnë jetë pa shkuar në spital nuk përfshihen në bilancin e autoriteteve. Kritike mbetet situata në sistemin e shëndetësisë në Itali. 2 mjek të tjerë humbën jetën duke rritur numrin e fataliteteve mes personelit mjekësor në 37. Autoritetet kanë krijuar dhe disa njësi speciale për të trajtuar pacientët që ndodhen në gjendje të rëndë në shtëpitë e tyre. Kjo bëhet për të shmangur dyndjen në spitale, ku për fat të keq po mbarojnë edhe shtretërit. Kryeministri italian Giuseppe Conte njoftoi se qeveria e tij do të lëvrojë 50 miliardë euro për rimëkëmbjen e ekonomisë së vendit. Kjo pandemi është një provë shumë e vështirë për Italinë, u shpreh ai duke potencuar bindjen se vendi do të dalë nga kjo situatë krize. Bilanc tragjik ka regjistruar edhe Spanja, mbi 650 viktima gjatë 24 orëve të fundit nga koronavirus. Autoritetet japin alarmet se kitet e blera nga Kina nuk funksionojnë siç duhet. Nga Italia ndërkohë vijnë sinjale shprehëse pas numrit në ulje, por le të mbetemi pikërisht në vendet evropiane. Informacione tepër tragjike vijnë sërish nga Spanja. Mbi 650 persona humbën jetën në 24 orët e fundit nga koronavirus, duke çuar bilancin total në mbi 4000 viktima. Numri i të prekurve arriti në 56.000 me konfirmimin e mbi 8500 rasteve të reja me COVID-19. Izolimi nuk po jep ende efekt, ndërsa autoritetet spanjolle lëshojnë një tjetër alarm që mund të rrisë dhe më tej bilancin e të infektuarve. Testet e shpejta të blera nga Kina nuk funksionojnë siç duhet. Konfirmimi vjen nga laborator dhe spitale të ndryshëm të Spanjës që kanë analizuar kitet e ardhura nga Kina. El País raporton se këto teste të shpejta kanë vetëm 30% nivel ndjeshmërie, kur duhej të ishte më e lartë se 80%. Kitet janë pjesë e pakos me pajisje mjekësore prej 430 milion eurove të blera nga Kina së fundmi për të përballuar emergjencën e shkaktuar nga pandemia. Sa i përket pjesës tjetër të Evropës, edhe Gjermania raportoi një shtim të rasteve të reja, duke çuar totalin në mbi 35.000 të infektuar me COVID-19. Megjithatë, autoritetet kanë arritur të frenojnë shifrat tragjike, duke konfirmuar vetëm 172 viktima. Instituti i Shëndetësisë në Gjermani paralajmëroi se këto shifra tregojnë se ky vend është vetëm në fillim të pandemisë. Ndërkohë, kancelarja Angela Merkel rezultoi negative edhe në testin e dytë të koronavirusit. Liderja gjermane u vet izolua pasi kishte pasur kontakt me një mjek të infektuar. Situatë e vështirë raporton edhe Franca. Autoritetet shëndetësore konfirmuan një rritje prej 13% të rasteve të reja në 24 orët e fundit. Mbi 25.000 janë të infektuarit dhe mbi 1.300 viktimat. Presidenti Emmanuel Macron premtoi investime të mëdha në sistemin shëndetësor të Francës pasi të kaloj pandemia koronavirus. Rrugët në qendër të Londrës ishin të zbrazura, ndërsa Britania e Madhe hyri në ditën e 3 të izolimit. Qeveria e drejtuar nga kryeministri Boris Johnson vendosi në fuqi këtë mas për të frenuar përhapjen e COVID-19.
Britania raporton mbi 400 viktima dhe 9500 të infektuar, ndërsa po shtohen dhe furnizimet me pajisje mjekësore për të përballuar pandeminë. Qeveria e Londrës ka urdhëruar 10.000 ventilatorë të tjerë dhe miliona maska e doreza mbrojtëse. Ndërkohë, mbi 170.000 qytetarë janë përgjigjur thirrjes për të ndihmuar sistemin shëndetësor në përballimin e kësaj emergjence. Shtetet e Bashkuara të Amerikës rrezikojnë të kthehen në epiqendrën e radhës pas Evropës pasi regjistruan ditën më vdekjeprurse që prej përhapjes së COVID-19. Gati gjysma e popullatës së botës po jeton në izolim, megjithatë kjo nuk ka frenuar pasojat tragjike të pandemisë koronavirus. Më shumë se 22.000 persona kanë humbur jetën, ndërsa në total janë prekur mbi 500.000 vetë në të gjithë planetin. Pas Europës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të kthehen në epiqendër të përhapjes së COVID-19. Autoritetet regjistruan ditën më të vështirë të kësaj pandemie, me mbi 200 viktima në 24 ore të fundit, duke çuar bilancin total në mbi 1.000. Sa i përket të prekurve, ka një rritje të shpejtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rreth 70.000 rezultojnë të infektuar me koronavirus, duke renditur këtë vend pas Italisë dhe Kinës. Në përpjekje për të frenuar rritjen e shpejtë të këtyre shifrave, Senati Amerikan aprovoi me 92 vota pro dhe 0 kundër një paketë ekonomike prej 2 trilion dollarësh. Ndërkohë numri i njerëzve të papunë në SBA është rritur në një nivel tepër të lartë, pasi ekonomia e vendit është bllokuar për shkak të pandemisë koronavirus. Afërsisht 3.3 milion persona janë regjistruar për të kërkuar përfitime nga papunësia në javën që përfundoi me 21 mars, sipas të dhënave të Departamentit të Punës. Rekordi më parëshëm ishte vendosur në 1982, kur shifrat e papunësisë arritën në 695.000. Izolimi i popullatës nuk mjafton për të frenuar pandeminë. Ky është paralajmërimi i radhës i lëshuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, që u kërkon shteteve të shtojnë testimet për koronavirus dhe të fuqizojnë sistemin shëndetësor. Shtetet që kanë izoluar popullsitë e tyre për të frenuar përhapjen e pandemisë duhet të shfrytëzojnë kohën e fituar për të sulmuar virusin. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se të vetme masat kufizuese nuk do të mjaftojnë për zhdukjen e COVID-19. Tu kërkosh qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi e të ndalosh lëvizjen e popullsisë, do të thotë të blesh kohë e të reduktosh trysnin ndaj sistemit shëndetësor, por këto masa nuk mjaftojnë për të shuar pandemitë. OBSH këshillon vendet që gjatë kësaj kohe të zgjerojnë, trajnojnë dhe fuqizojnë resurset e kujdesit shëndetësor dhe shëndetit publik, në të njëjtën kohë duke implementuar sisteme për zbulimin e çdo rasti të dyshuar, duke shtuar testimet. Hapet një dritare e dytë mundësish, pyetja është, si do ta shfrytëzoni atë? Ne rekomandojmë 6 hapa. Fillimisht, zgjeroni e trajnoni resurset shëndetësore dhe së dyti, implementoni një sistem për zbulimin e çdo rasti të dyshuar. Së treti, rrisni kapacitetin prodhues dhe aftësinë për të testuar. Së katërti, identifikoni e përshtatni strukturat që do të përdorni për të trajtuar dhe izoluar pacientët. Së pesti, zhvilloni një plan të qartë për karantinimin e personave që kanë pasur kontakt me të prekurit. Dhe së fundmi, rifokusoni të gjithë qeverinë në luftën kundër COVID-19. OBSH vlerësoi maksimalisht angazhimin e autoriteteve italiane. Italia po bën gjithçka mundet dhe jemi të lumtur të shohim sinjalet pozitive, ishin fjalët e kreut të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Fëmijët e infektuar me koronavirus shërohen më lehtësisht se të rriturit. Ky është rezultati një studimi shkencor i publikuar në revistën amerikane The Lancet. Madje tregohen dhe ilaçet e përdorura nga mjekët kinezë në shërimin e tyre. Shtetet që kanë izoluar popullsitë e tyre për të frenuar përhapjen e pandemisë duhet të shfrytëzojnë kohën e fituar për të sulmuar virusin. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se të vetme masat kufizuese nuk do të mjaftojnë për zhdukjen e COVID-19. Tu kërkosh qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi e të ndalosh lëvizjen e popullsisë, do të thotë të blesh kohë e të reduktosh trysnin ndaj sistemit shëndetësor, por këto masa nuk mjaftojnë për të shuar pandemitë. OBSH këshillon vendet që gjatë kësaj kohe të zgjerojnë, trajnojnë dhe fuqizojnë resurset e kujdesit shëndetësor dhe shëndetit publik, në të njëjtën kohë duke implementuar sisteme për zbulimin e çdo rasti të dyshuar,
duke shtuar testimet. Hapet një dritare e dytë mundësish, pyetja është, si do ta shfrytëzoni atë? Ne rekomandojmë 6 hapa. Fillimisht, zgjeroni e trajnoni resurset shëndetësore dhe së dyti, implementoni një sistem për zbulimin e çdo rasti të dyshuar. Së treti, rrisni kapacitetin prodhues dhe aftësinë për të testuar. Së katërti, identifikoni e përshtatni strukturat që do të përdorni për të trajtuar dhe izoluar pacientët. Së pesti, Izolimi afro 3 miliard njerëzve në të gjithë globin për shkak të virusit pandemik është shoqëruar me pasojat dramatike për trafikun ajror. Në krahasimin zyrtar të marsit 2019 me këtë muaj, vetëm në Evropë fluturimet kanë rënë me 77%, duke prekur miliona njerëz në kontinentin e vjetër. Europa ashtu si nuk është parë asnjëherë në epokën moderne. Kjo në një prej momenteve më të vështirë të historisë së njerëzimit prej pandemisë COVID-19 që ka shkaktuar mbylljen e afro 3 miliard personave në vetë izolim në të gjithë globin. Në kontinentin e vjetër, diferenca është e dukshme në trafikun ajror, ku thuajse 2/3 të udhëtimeve janë pezulluar. Statistika është bërë zyrtare nga Autoriteti Evropian i Aviacionit, Eurocontrol, që njoftoi se në 41 shtetet e Unionit trafiku ajror gjatë javës së kaluar ka rënë me 65% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Imazhet krahasuese të 26 marsit 2019 dhe fundit të këtij marsi, ku i gjithë globi është goditur nga pandemia koronavirus, nuk ka nevojë për shumë koment. Diferenca është e dukshme dhe e pamohueshme. Statistika bëhet edhe më e frikshme nëse krahasohet i gjithë muaji mars me ato të një viti më parë, ku fluturimet kanë rënë me 77%. Në nëntorin e kaluar, Eurocontrol regjistroi 27.000 fluturime në ditë në të gjithë kontinentin. Në janar 2020, kur pandemia preku Europën, shifra ra në 25.000 fluturime në ditë, ndërsa mes javën e kaluar kishte afro 8.620 fluturime. Të dhënat tregojnë se situata është më e rëndë edhe se në mbylljen e aviacionit në vitin 2010, pas rreve të shkaktuara nga vulkani në Island. Gjatë atyre 8 ditëve u anuluan 48% e fluturimeve, duke prekur rreth 10 milion pasagjerë. Maskat të thjeshta për zhytje në ujë që shndërrohen në respirator efikas dhe pa kosto të mëdha në betejën kundër koronavirus. Ideja që vjen si risi ka ardhur në Itali në një prej zonave më të goditura nga COVID-19. Prototipet po testohen dhe nëse certifikohen nga autoritetet shëndetësore, do të nisin menjëherë të prodhohen në masë. Krizat e mëdha, momentet e vuajtjes ekstreme janë ato që nxjerrin në dukje edhe genialitetin e njerëzve. Në kulmin e emergjencës shëndetësore nga përhapja e koronavirusit dhe për t'i ardhur në ndihmë mjekëve të spitaleve, të cilët përballen me mungesën e pajisjeve të nevojshme, në Itali po finalizojnë një shpikje sa praktike aq edhe funksionale dhe pa kosto të lartë. Në qytetin e Brescias, një prej zonave më të goditura të Italisë, kompania Isinova ka menduar që maskat për zhytje në det t'i shndrojnë në respirator për të përballuar emergjencën. Prototipët e parë janë realizuar dhe po testohen në pritje të marrjes së lejes nga institucionet e shëndetit në mënyrë që më pas të kthehen në produkt të shpërndarjes në masë, i cili do të ndihmonte jo vetëm spitalet në Itali, por në të gjithë globin. Maskat moderne të zhytjes, të cilat mbulojnë të gjithë fytyrën dhe njihen me emrin Easy Breathe, janë modifikuar. Ndryshimi më i rëndësishëm lidhet me valvulën e pagëzuar Charlotte, e cila vendoset në pozicionin ku më parë ndodhej tubi i frymarrjes në ujë. Ajo ka 2 dalje të dedikuara për ajrin dhe për presionin pozitiv e ekspirativ. Projekti u zhvillua pas sugjerimit të mjekut Renato Favero, një ish drejtor spitali, i cili ia propozoi idenë kompanisë si mënyrë për të gjetur një zgjidhje për mangësitë me maska respiratore për pacientët në terapi intensive, me të cilat janë përballur spitalet. Një zgjidhje praktike, e shpejtë për këtë periudhë krizash dhe mbi të gjitha pa kosto të lartë. Ju njohem deri në këto momente me disa prej zhvillimeve që vinin nga arena ndërkombëtare për sa i takon koronavirusit. Meqense se jemi këtu, le të hedhim një vështrim gjithashtu edhe hartës që na tregon për shifrat. Statistikat janë ato që në fund të fundit kanë rëndësinë e tyre. Sikurse mund ta shohim edhe në ekran, janë 511.603 të infektuarit me koronavirus në mbar globin, duke u rritur kështu nga momenti në moment sipas raportimeve të fundit që bëjnë edhe shtetet respektive të prekura nga ky virus. Nga ana tjetër, vdekjet
vdekjet në total numërohen 23.067 për t'ia lënë vendin e 120.996 personave të cilët tani më e kanë kaluar koronavirusin. Pra kanë arritur që me trupin e tyre, por edhe me asistencën e mjekëve, duhet theksuar edhe kjo, kanë arritur ta mposhtin koronavirusin nga trupi i tyre dhe tani më gjenden qoftë në karantinë, sikurse na thanë edhe gjatë intervistave të mëparshme epidemiologët, ose qoftë në jetën e tyre të përditshme, por gjithmonë duke u mbrojtur në saj të masave të vendosura edhe nga qeverit. Le t'i shohim me radhë një nga një. Sikurse e dim, është Kina vendi prej nga ku pati zanafillën koronavirusi, atje ku janë të shumta gjithashtu edhe teoritë e komplotit, por ne do i referohemi vetëm informacioneve zyrtare. Në bazë të shifrave, numri konfirmuar total është 81.782 persona të prekur që prej fillimit të epidemisë regjistruar që prej muajit dhjetor të vitit 2019, pra të vitit kaluar. Vlen të përmendet për Kinën një fakt i rëndësishëm që për momentin ajo nuk regjistron asnjë numër të ri të prekur me koronavirus brenda territorit të saj, por të gjitha rastet janë të ardhura nga përtej oqeanit. Madje në një deklaratë të orëve të fundit ishte pikërisht zëvendës ministri i punëve të jashtme në Kinë, i cili i bënte thirrje të gjithë studentëve apo çdo kujt që do të kthehet në vend e të bashkohet me familjen që të bëjnë kujdes, pasi duke kaluar në vende tranzite që janë të prekura gjithashtu nga koronavirusi, ata mund të infektohen edhe vetë. Kalojmë tek vendi i dytë që vjen në Evropë, jemi në Itali fqinje tani më me raste të prekura jo pak, por 80.589 nëse i referohemi shifrave të vdekshmërisë, llogariten në 8.215 persona, pra është vendi i dytë më i prekur përsa i takon numrit të infektuarve, por nga ana tjetër regjistron edhe numrin më të madh të vdekjeve me plot 8.215, 10.360 janë ndërkohë personat që kanë lënë spitalin dhe janë shëruar. Dalemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sikurse e thamë edhe gjatë informacioneve të transmetuara pak minuta më parë, edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë i frikohet faktit që Shtetet e Bashkuara mund të jenë epiqendra e radhës përsa i takon koronavirusit. Për momentin numërohen 76.514 të prekur, nga të cilat 1.093 janë vdekjet, ndërkohë që 619, një numër respektivisht mjaft i vogël, i të shëruarve, por duke pasur parasysh edhe mënyrën e shpejtë të prapjes në Shtetet e Bashkuara, mund të themi që ndoshta është ende herët për të pasur një konfirmim të tillë. Tek Spanja, e cila gjithashtu sot ka regjistruar një tjetër rekord përsa i takon vdekshmërisë së saj me plot 650 të vdekur, numërohen 56.197 të prekur. Numri total i vdekshmërisë është 4.145, ndërkohë që të shëruarit përllogariten në jo pak, po 7.015 persona, ndoshta është kjo një nga çështjet që gjithashtu vlen të theksohet për Spanjën. Do ndalemi gjithashtu edhe në vende të tjera, dua të ndalem pak tek Gjermania praktikisht, e cila sot numëron 43.646 persona të infektuar me koronavirus, nga të cilët ka një total prej 239 personash që kanë ndërruar jetë. Pra nëse i referohemi të gjithë shifrave që vëmë re deri në këto momente, është vendi që ka vdekshmërinë më të ulët. Do të ndalemi tek Gjermania, pasi në këto momente kam në lidhje të drejtë për drejtë një mjek kardiolog, ai është i angazhuar me profesionin e tij në një prej spitaleve të Berlinit. Do më lini të lidhem në këto momente me doktor Andi Rokun, që dua ta përshëndes. Mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma të gjithëve dhe shpresoj që jeni sa më mirë nga anashëndetësorët, gjithë ju dhe jo vetëm ne mjekë, por edhe ju gazetarë që luani rolin madhësor si mund ta marrin në terren ashtu dhe në kontaktin me njerëzit. Faleminderit doktor, ka të bëj shumë kjo deklarate juaja, duke qenë se të gjithë ne më jemi të përfshirë në këtë pandemi të koronavirus. Ju jeni kardiolog apo jo? Po, unë jam specializuar në vitin e dytë kardiologji në kampusin e Benjamin Franklit të Charites, pas të klinikës universitare këtu në Berlin, dhe praktikisht po vazhdoj specializimin tim në kardiologji, por që ne kemi duke të klinika jonë prekën dhe rastet e koronavirus, pa në të rastet infekciologe duke përfshirë dhe pacientët me sëmundje respiratore, në të rast me pneumoni ose me sëmundje të ndryshme, domethënë të mushkrive. Pra kjo praktikisht ka të bëjë me pjesën e specializimit tuaj, si pjesë e studimeve, apo u përfshi duke pasur parasysh numrin e shtuar të personave tani më të prekur me COVID-19?
Jo, as pak, domethënë praktikisht departamenti im është i kardiologjisë së bashku me departamentin e mushkërive. Pra është departamenti i funksionuar kur ne parimisht domethënë marrim pacientët tonë domethënë që kanë sëmundje kardiake dhe në vend të dytë domethënë më pas do të trajtojmë pacientët që kanë bën më shumë me sëmundjet e mushkërive, me sëmundje infeksiologe dhe kështu me radhë. Po që domethënë si më thënë pika kryesore jona janë sëmundje kardiale duke parë domethënë me sëmundje të tjera domethënë infeksiologe. Por tani më ju zyrtarisht merreni edhe me rastin e koronavirusit në spitalin ku jeni. Unë dua të ndalem pikërisht te kjo pjesë dhe dua t'ju pyes në lidhje me rastet e të infektuarve që ju janë paraqitur qoftë edhe gjatë ditës së sotme, se tani më nuk është më lajm i ri fakti që një person vjen dhe paraqitet me koronavirus. Dua të di cilat janë hapat procedurale, ndoshta le ta quajmë kështu, që ndiqni ju si spital për një person që nga momenti që paraqitet tek dera e tij. Atëherë, te neve po ta marrim Sharitia në vetvete ka 3 kampuse. Pra, domethënë duke qenë se Berlini është praktikisht klinika më e madhe universitare si në Gjermani, por në Europë, të treja kampuset janë të shpërndara në pjesën veriore, qendrore dhe në pjesën jugore të Berlinit. Dhe përpiqet që një nga këto 3 kampuse të jetë pa korona free, që mos jetë as pak i paraqitshëm për pacientët që kanë korona, dhe dy kampuset tjera merren kryesisht domethënë me diagnostifikimin dhe me skrinimin e pacientëve të cilët praktikisht janë të infektuar domethënë me COVID-19. Atë si veprohet si fillim përpara se gjithë kjo pandemi të përhapet, çu përhap në Kinë, edhe Gjermania mori masë veta dhe filloi trajnimin edhe neve si mjek asistent, por edhe kolegëve të tjerë. Pra praktikisht unë normalisht vitin tjetër filloi dhe merrem me të smurët të cilët janë intensiv, pra të cilët shkojnë në një grad pak më të lartë të prekur nga korona, dhe ne fillojmë e bëjmë trajnimin që tani, prandaj e prorët tonë në rastet që pandemia të kapi kulmin e saj maksimal, siç është parashikuar në Gjermani diku rreth mesit prillit, fundit prillit deri te pjesa e majit. Diçka që ka bërë në një formë të mrekullueshme pas Gjermania dhe sidomos domethënë te ne Sharitia është futur dhe angazhimi i studentëve, pra se ne si mjek arrim deri diku të bëjmë skrinimin e pacientëve praktikisht se si mund të kenë korona, por Gjermania duke futur dhe pjesën universitare ka lançuar një mesazh të gjithë studentët e mjekësisë që edhe këta të na ndihmojnë neve në aktivitetin tonë. Pjesa e dytë që bëhet praktikisht Sharitia domethënë është në varësi të algoritmeve që shkruan fare një algoritëm i bazuar në tek simptomat të cilët janë shfaqur fillimisht në Kinë dhe pastaj që prapë në Itali dhe në Spanjë, pa është krijuar një app, një lloj aplikacioni që çdo kush në Berlin mund ta kërkojë, është shumë i thjeshtë, COVID app quhet Charité, dhe është një questionnaire, pra praktikisht një pyetësor i cili është bazuar thjesht në pyetje të simptomave kryesore. Pra, fillohet nga mosha, që është një faktor rreziku, pastaj fillojnë rreziq të tjerë, siç është për shembull duhani, pastaj pyetje për shembull cilat janë simptomat që ju keni. Keni koll, keni temperaturë, keni pasur të prekur nga këta pacientë dhe ky është praktikisht një questionnaire, është një questionnaire për nga 15 pyetje. Më pas, domethënë këtë mund ta bëjë çdo person i lirë dhe ata të cilët nuk kanë mundësi, mund të shkojnë thjesht të testohen në Charité, pa të kanë një nga ato 3 kampuset në varësi të simptomave që ato shfaqen. Në momentin që vinte neve, praktikisht te kampusi jon për momentin merret kryesisht domethënë me pacientë që kanë COVID-19, por në një stad pak më të agravuar. Ne kemi siç quhen ndryshe domethënë SOP, Standard Operating Procedure, pra vjen një pacient, ne shkojmë të izoluar tërësisht, pra me përparsen tonë, me dorashka dhe me maska domethënë FF2, FF3 ose thjesht maska normale, sepse jo gjithmonë mund t'i kemi disponim, dhe shkojmë dhe shikojmë pacientin nga ana klinike. Dhe e rëndësishme është në qoftë se ai në momentin që ai vjen te ne dhe ka aktualisht në një formë akute, si më thënë marrje fryme, për shembull, dhe shohim që përmbajtja e oksigjenit të tij në gjak është poshtë 90%, atë ne duhet të fillojmë sa më shpejt të bëjmë atë siç quhet ndryshe për praktikisht intubimin dhe në këtë rast domethënë frymarrje mekanike. Pra, dje për shembull ishte një podcast që u bë nga presidenti i ISC, pa i shoqatës të kardiologëve në Europë, dhe ai tha që në Spanjë
që për momentin është praktikisht zonë 8 e 9, domethënë për shkakun e rritjes masive të pacientëve të cilëve me COVID-19, raste të cilët pacientë agravohen për punë orësh, praktikisht po flasim për 4-5 orë ku kanë për shkak marrje frymë akute, është i tmeshëm, ajo mund të çojë deri në vdekje akute brenda 24 orëve. Dhe kjo ai e theksoi që në Spanjë tani për momentin po merr masa të menjëhershme, pra duke nuk e mos e lënë pacient të presi poshtë, por duke çuar në pagon intensiv dhe duke filluar frymëmarrje mekanike. Ndërkohë, i referohem pak aplikacionit që e keni ju si mënyrën e të gjithë personave që mund të kenë aksesin dhe të shohin nëse janë të prekur apo janë gjithashtu të rrezikuar nga Covid, por nga ana tjetër edhe testimet. Unë dua t'ju pyes, sa testime bëhen mesatarisht? Keni ju një informacion të tillë në spitalin tuaj? Ju thoni që janë 2 rajone tani, 2 reparte që merren respektivisht me koronavirus. Eksakt. Pra për momentin po ta marrim mesatarisht në javë, ne mund kapim deri tek 5.000-6.000 teste në javë. Domethënë vetëm ne praktikisht po flasim për Berlinin, vetëm në 2 kampuset kryesore. Po ta marrim në rang Gjermanie, për momentin po bën rreth 150.000 deri në 200.000 testime, po flasim testime të mirëfillta, vetëm thjesht marrje e kampionit të pjesa e nazale, të pjesa laringale, praktikisht të pjesa e fysit, e Covidit, dhe duke në këtë mënyrë ne kemi përgjigjen, pra nuk e di se si është momenti situata në Shqipëri, por momentin e parë që ne marrim testimin nga pjesa e salivës dhe nga pjesa domethënë pjesën të hundës, ne përgjigja nëse pacienti ka Covid po apo jo është në 8 deri në 9 orë e kemi përgjigjen atje. Pa pacientë rrinë të izoluar dhe më pas 8 orësh ne shohim nëse ai ka Covid po apo jo. Dhe dje biles ishte një intervistë e bërë dhe nga ministri i shëndetësisë zoti Shpan domethënë këtu në Gjermani, dhe tani po promovohet akoma më tepër që të rritet akoma më shumë numri testimeve në Gjermani, sepse është parë që duke bërë sa më shumë testime, qoftë njerëz të cilët kanë për shembull temperaturë dhe koll, ose që kanë pasur kontakt ose që është intensifikuar kjo situatë domethënë e simptomave, ai ka parë që duke testuar sa më shumë njerëz, është praktikisht një hipotezë që përkrohet për momentin, është diagnostifikohen njerëzit shumë më përpara se sa ato të arrijnë në stadin e tyre final. Pra flasim për rreth 6.000 testime në ditë që bëhen vetëm në Berlin. Kjo është numër shumë vetëm në Berlin. E drejtë, po i referohemi gjithmonë spitalit ku ju gjithashtu jeni të angazhuar. Nga ana tjetër unë dua të bëj një pyetje tjetër për personat tani më që rezultojnë të prekur nga koronavirus. Çfarë medikamente shpërdorni ju në spital kundrejt këtyre personave për të lehtësuar ndoshta të gjitha shenjat që jep ajo, qoftë në problemet e frymarrjes apo në problemet të tjera nëse kanë sëmundje shoqëruese? E rëndësishme të ne, si thash në fillim, jemi praktikisht departament me pikë kryesore dhe me sëmundje kardiake. Dhe që është parë tani, domethënë nga statistikat që pave në Wuhan, edhe në Itali dhe në Spanjë në vazhdimsi, pacientët të cilët kanë sëmundje, dhe sidomos e rasti i parë, duke që ndodhi në Shqipëri, që ishte edhe ajo pacienti i parë i cili humbi jetën, fatkeqësisht ishin për arsye mbi të gjitha të sëmundjeve kardiake. Pa po flas, domethënë qoftë një pacient është dhe Covid pozitiv, Covid-19 pozitiv, dhe në përmbajtjen e tij mjekësore, para në kartelen e tij mjekësore, shohin që ai ka sëmundje të rënda, se mbi gjitha këto janë sëmundjet kardiake, sëmundjet të insuficiencës kardiale, sëmundje të mos kronike që ka të bëjnë si me për shembull sëmundje të mushkrive, pra praktikisht po flasim për astmën, po flasim për COPD, që është një sëmundje kronike te pacientët që kanë tendencën që të pinduhan, pastaj janë sëmundje të tjera kronike që në këtë rast janë për shembull sëmundje të zorëve të trasha, siç është për shembull koliti ulceroz ose tek të rinj, që e kemi parë sot kësaj dite, domethënë janë pacientë të cilët preken në një formë akute dhe degenerojnë në atë lloj forme klinike, domethënë që shkojnë deri në humbjen e jetës, dhe praktikisht është parë që Covid në të vete ka dhe një ndikim të madh dhe tek praktikisht te muskuli i zemrës, dhe duke shkaktuar dhe çrregullime maligne domethënë ritmike, të cilat çojnë deri në pjesën e reanimacionit, që këtë nuk duhet ta kemi. Doktor, cila është mosha më e prekur nga koronavirusi në spitalin ku ju tani më angazhoheni? Mesatarisht do të them që gati 80% e pacientëve janë më moshën mbi 60, më 60-65 e sipër, po kemi pasur raste dhe të rinj, për shembull 26 vjeçar, kishim para 2 javësh një pacient i cili nuk ishte as pak kardial, po thjesht kishte ardhur për një
si me të ndërhyrje kirurgjikale elektive dhe thjesht ai kishte pasur simptoma përpara se të bëte ndërhyrja me temperaturë, me kollë dhe u bë testime dhe u pa domethënë që gjendja e tij pastaj shkoi në një formë të agravoar, edhe pse ai nuk kishte domethënë asnjë sëmundje domethënë përpara të tepër të rëndësishme. Dhe si mund ta arsyetoni ju numrin e pakët të vdekshmërisë në vendin ku punoni? Unë do thoja janë masa paraprake, pra ne po fillojmë për trajnove, pra duke testuar sa më shumë njerëz, ne praktikisht nuk arrim deri në atë pikën që njerëzit për shkak të presin në shtëpi për 10 ditë ose 4 ditë, domethënë që okay, kam arritur deri në këtë fazë që unë nuk marr dot frym ose jam tmerrsisht domethënë i pamundur të lëviz dhe kjo bën pas skrinimi pacientëve në një formë në një kohë më adekuate ka shkaktuar praktikisht arsyen që ne të shohim sa më pak pacient në një formë të agravoar. Dhe masat e tjera paraprake janë praktikisht masat e tjera, siç janë për shembull shtimi i numrit të respiratorëve që ne këtë kemi marrë para një muaji, pra praktikisht që përpara se të përhap ajo hotshot në Itali që u përhap ajo zona e nxehtë, ashtu dhe trajnimi i mëtejshëm i stafit mjekësor edhe jo mjekësor. Pra këto janë masat që deri tani pakën se ne ka çuar në numrin 8 të vogël të vdekshmërive në Berlin. Doktor, faleminderit që ishit me ne në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishim me doktor Andi Rokun, mjek kardiolog në Berlin të Gjermanisë. Do i rikthehemi edhe një herë zhvillimeve në vend. Përhapja e koronavirusit në Shqipëri po një vetëm rritje, 28 raste kanë rezultuar të prekur 24 orët e fundit, ndërsa hartës së qyteteve jeshtuar edhe tropoja. Mes të infektuarve janë edhe 4 fëmijë, të cilët ndodhen në gjendje të mirë në shtëpi. Shqipëria ka hyrë në fazën kritike të përhapjes së koronavirusit. Shtrirja e infeksionit po rritet nga dita në ditë duke prekur të gjitha moshat. 28 raste të reja janë konfirmuar 24 orët e fundit, ndërsa hartës së qyteteve të prekura nga COVID-19 i shtuar edhe tropoja me 2 të sëmurët e parë. Në momente, 1124 raste të dyshuar janë testuar dhe prej tyre 174 qytetarë kanë rezultuar pozitiv. Harta e të prekurve COVID-19 është shtrirë tashmë dhe në tropoj. Ndërkohë zgjerohet harta në Tiranë, Korç, Durrës, Fier, Lezhë dhe Elbasan. Ndërkohë numri fëmijëve të prekur nga koronavirusi ka shkuar në 4. Sipas specialistëve, ata janë infektuar nga të afërmit e tyre, por nuk kanë shenja dhe ndodhen në shtëpi në gjendje të mirë shëndetësore. Për të veçuar janë 4 raste të grupmoshës pediatrike. Kontaktet e rasteve pozitive janë pa shenja klinike dhe në gjendje të stabilizuar dhe shumë të mirë shëndetësore aktualisht. Një ditë më parë, shefja e shërbimit infektiv të pediatrisë Gjorgjina Kuli sqaroi për Radio CNN se fëmijët e prekur nga koronavirusi do të trajtohen në një pavion të veçantë në pediatri dhe jo në spitalet e Covid, ku do të kurohen pacientët e rritur. Ndërkohë në spitalin infektiv janë të shtruar 73 të prekur, ku 2 pacientë janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Së shpejti Ministria do të hapë sanatoriumin si spitalin e dytë Covid, ndërsa pacientët që ndodhen aktualisht tek Shefqet Ndroqi do të transferohen në spitalin rajonal të Elbasanit. Sipas skenareve, Spitali Shefqet Ndroqi është në proces për të transferuar të gjithë pacientët sipas specialiteteve përkatëse drejt shërbimit të Spitalit të Elbasanit, i cili do të kalojë ky spital SOSM-ja do të kalojë në COVID-2 ku kapacitetet të jenë të përmbushura primarisht në Spitalin e Shërbimit Infektiv në Qendrën Spitalore Universitare. Pas infektimit të kreut të urgjencës kombëtare Skënderbrataj, Ministria e Shëndetësisë deklaroi se nuk ka të prekur të tjerë në ekipin e task force-s. Ndërkohë, deri tani, mes 174 të infektuarve, koronavirusi ka shkaktuar 6 viktima. Një paciente operuar në pavionin e ortopedisë në Spitalin Rajonal të Lezhës rezultoi e infektuar me koronavirus. Për këtë arsye, gjithë stafi mjekësor dhe ai sanitari i pavionit janë izoluar, ndërsa ka nisur testimi i tyre për të verifikuar nëse janë infektuar apo jo me virusin COVID-19. Ndërkohë, ka nisur edhe dezinfektimi i ambienteve të spitalit. Mbyllet pavioni ortopedisë në Spitalin Rajonal të Lezhës. Shkak është bërë testi pozitiv me koronavirus të një paciente, e cila ishte operuar në këtë pavion dhe rezultoi pozitive me COVID-19. Me njëherë pas këtij rezultati, gjithë personeli mjekësor dhe ai sanitari ortopedis janë vetë izoluar. Ndërkohë ka nisur marrja e tamponeve për të testuar personelin e pavionit që kanë patur kontakt me pacienten që rezultoi infektuar. Ndërsa bashkia ka nisur me njëherë dezinfektimin e ambienteve të pavionit dhe të gjithë Spitalit Rajonal të Lezhës.
Ndërkohë një ditë më parë në Lezhë rezultoi infektuar edhe një infermiere e një qendre shëndetësore, e cila u mbyll dhe u dezinfektua. Deri më tani në qytetin e Lezhës janë konfirmuar 5 persona me COVID-19, ndërsa autoritetet lokale të shëndetit publik kanë nisur gjurmimin epidemiologjik të rasteve, me qëllim minimizimin e përhapjes së virusit tek persona të tjerë. Nisma e 2 arkitektëve të rinj po i vjen në ndihmë mjekëve shqiptar. Ata prodhojnë me printera 3D dhe me shpenzimet e tyre maska mbrojtëse. Deri më tani, QSOT dhe Spitali i Shkodrës kanë porositur 700 copë të tilla. Mjekët po zhvillojnë luftën me koronavirusin në frontin e parë. Në këtë zyrë arkitekture diku në rrugën e Kavajës, Dea Buza dhe Albano Guma po luftojnë njëkohësisht me ta. 2 arkitektët po prodhojnë maska mbrojtëse për stafin mjekësor të QSOT-s dhe më pas të Spitalit të Shkodrës me printera 3D dhe shpenzimet e tyre. To gjëra duhen me të shpejt, çdo minutë është i vlefshëm. Ti dorëzojmë jo si donacion, sepse ne nuk jemi as shoqëri civile, nuk jemi as NGO, po jemi thjesht persona fizik me një dëshirë që të ndihmojmë pak vendin tonë, dhe është një kontribut humanitar që po i bëjmë spitalit. Nismës për të prodhuar maskat, ose face shield, ju bashkua dhe një tjetër studio 3D armi, në mënyrë që së shpejti qendër spitalore Nën Tereza t'i dërgojnë 100 maskat e para, nga 500 që ajo kishte kërkuar. 200 të tjera janë porositur nga Spitali i Shkodrës, por të rinjt kanë nevojë për ndihmë. Ishte 100 copa, do ishim shumë të kënaqur sepse edhe atyre do i bënte jashtëzakonisht shumë punë dhe ata po na thoshin edhe dje, domethënë që ne urgjent i kemi mundësisht edhe nëse janë 20 edhe nëse janë 30 vetëm silleni. Njerëz nëse kush ka pajisjet edhe nëse dikush nuk don që të jetë, ndoshta që t'i printojë na japi ta shfrytëzojmë ne, domethënë ta gjejmë mënyrën që t'i japim materialet. Një bobinë me filamente që arkitektët e përdorin për projektet e tyre mund të prodhojë 25 maska, e kompletuar me lustrat që gjenden në kancelari, kosto një prej tyre shkon në 200 lekë. Procesi për një nga këto modelet zgjat gati 1 orë dhe 1 orë e 1 çerek. Bërja një modeli njëri pas tjetrit kërkon edhe që të bëhet si procedurë manuale, të hiqet modeli i mbaruar dhe të vendoset në punë edhe modeli pasardhës. Ka nevojë për 3 elementë printimi 3D, një pjesë e cila do krijojë dhe lidhjen me maskën dhe një lastër transparente e cila do pengoj direkt mjekët se cilët punojnë në frontin e dytë të luftës ndaj kësaj epidemie. Diku tek 2000 lekë copa. Fillimisht ishte Universiteti Valencias në Spanjë që dizenjoi dhe nisi prodhimin në 3D të këtyre maskave. Baba ideas, profesor në Universitetin e Prishtinës, mori të drejtën e riprodhimit të tyre, duke ardhur në ndihmë mjekëve të Kosovës dhe tashmë atyre të Shqipërisë. Qeveria ndërkohë ka nisur përgatitjet për atë që e konsideron si skenarin numër 4 në luftën me COVID-19 duke filluar punën për krijimin e një spitali të ri. Për këtë janë përzgjedhur ambientet e konviktit të ish Universitetit Kristal. Kryeministri Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Manasirliu inspektuan këto ambiente ku pohuan se gjithçka do të jetë gati dhe funksionale brenda 30 ditësh. Godina do të shërbejë si spital karantin për pacientët që kanë nevojë për vazhgim dhe asistencë bazë mjekësore e që janë në fazë shërimi. Kapaciteti i strukturës është për 100 shtetër, por kompleksi mund të ofrojë më shumë mundësi. Sipas kryeministrit, qëllimi është që të evitohet mbingarkesa e spitaleve të tjera që duhet të trajtojnë rastet më të rënda. Base nuk vjen nevoja, por duhet të jemi të përgatitur për çdo lloj zjarri, u shpreh Rama. Jeta apo ushqimi bazë, qytetarët lënë karantinën në orët e lira të lëvizjes dhe vrapojnë në dyert e njësive bashkiake në kryeqytet për të siguruar ndihma ushqimore. Ndjeki material. A të pyesim pak, ka njerëz që kërkojnë ndihma ekonomike, njerëz në nevojë? Ka dhe kemi shpërndarë shumë. Njësitë bashkiake janë institucionet e vetme në vend që janë përballur me një fluks të madh kërkesash nga pensionistë apo njerëz që jetojnë me ndihma sociale për të përfituar ndihmat si ushqimet bazë. Kemi ardhur për ndihmë. Për ndihmë? Për ndihmë ekonomike. Jeton vetëm të këtu? Po. Unë numrin do të marr me vete, do t'i marr në telefon këta. Me këtë numër që të vinë nesër me marr ndihmën ekonomike. 40. Po të paketet ushqimore fatikisht. Po. Çfarë ju kanë thënë? Ju kanë dhënë një zgjidhje? Po, na kanë dhënë zgjidhje, na kanë dhënë një numër, do thonë. Atë numër do marrësh domethënë atë numër dhe ti shpjegosh se çfarë njësie je, edhe ata domethënë të japin atë numrat e njësisë. Edhe nga ajo masanit do marrësh numrat e njësisë edhe Keni familje apo jeni vetë personalisht? Jo, jam vetë personalisht, më thënë drejt. Jeni pa punë? Po i pa punë, po mentë. Administratori i kësaj njësie, Florian Pullazi,
Thotë se shumë të moshuar e kanë keq kuptuar vendimin e bashkisë, duke bërë që në shumë raste të abuzohet dhe me kërkesat për ndihmë. Në shtëpi, pra marrin të kontaktojnë telefonin mu si administratori njësisë, ose nëpërmjet numrit gjelbër që kemi vënë aty, dhe grupet e njësisë shkojnë direkt në terren dhe i çojnë ushqimet në shtëpi. Familja në nevojë, për shembull, ky është një person me aftësi të kufizuar. Dhe ne kemi dërguar sot ushqimin në shtëpi këtij zotrisë. Edhe zotrisë tjetër dhe zotrisë tjetër, dhe gjithë këtyre janë gati 30-40 shërbime që bëjmë në ditë, vetëm si njësi. Ushqime, miell, sheqer, oriz, nevojë bazë. Duhet kuptojmë që ne do i shërbejmë vetëm njerëzve në nevojë dhe pensionistave që janë të vetmuar. Pra, familjet tjera që kanë mundësi që mund të marrin vetë ushqime të gjëra, duhet t'i lënë hapësirë që ne të kemi mundësi t'i shërbejmë këtyre familjeve në nevojë. Ne kemi vënë numër jashil, numrin të gjelbërt, 0800 40 40. Dhe gjithë qytetarët marrin nga kjo linjë telefone dhe neve me shërbimet tona ja dërgojmë ushqimet në shtëpi. Por duhet të dimë që janë kategoritë në nevojë ato që përfitojnë, jo të gjithë familjet që pretendohet, po. Pra, e ne boni me online çaj, online. Ku din neve me pagu me online? Kjo nuk ndodh vetëm në Tiranë, pasi dyndje për marrjen e ndihmave ushqimore ka edhe në Vlorë. Qytetarët rrezikojnë shëndetin e tyre dhe të punonjësve të bashkisë duke u grumbulluar në radhë, pasi nuk presin inspektorët që t'u dërgojnë ndihmat në banesë. Pamje të tilla ku persona në nevojë ekonomike dynden për të marrë ndihmat hasen çdo ditë para zyrave të njësive vendore në Vlorë. Edhe pse Bashkia e Vlorës nëpërmjet inspektorëve të saj ka nisur shpërndarje në banesa të ndihmave ushqimore, sërish një pjesë e shtresave në nevojë nuk kanë durim dhe as besim se ndihma do t'u vinë në shtëpi. Ne kemi ardhur në ndihmën tuaj nga Bashkia e Vlorë, Kjo është arsyeja që ata grumbullohen për t'i marrë vetë ndihmat, duke rrezikuar jo vetëm infektimin mes tyre, por edhe të punonjësve të bashkisë, të cilët janë detyruar t'i furnizojnë për të shmangur grumbullimet. Përveç shpërndarjes së ndihmave, inspektorët e bashkisë u kanë lënë familjeve në nevojë edhe një numër kontakti, ku ata mund t'i telefonojnë autoritetet lokale edhe për problematika të tjera në këto ditë të vështira. Numrin e telefonit e keni atë që ju morëm, mund ta kontaktoni për çdo problem që të keni. Në rregull, ti janë i gëzuar këto. Në kushtet e koronavirusit, ambasadori i Bashkimit Evropian e bëri online konferencën për shtyp, por ndryshe nga zyrtarët shqiptar, ai pranoi pyetje. A2 e pyeti nëse Bashkimi Evropian dha fondin për rimëkëmbje nga tërmeti dhe a do të cënoheshin nga kriza që vendet anëtare po përjetojnë prej virusit. Ndjeki me Lona Gjul. Paratë e tërmetit nuk rrezikohen nga koronavirusi, pavarësisht krizës në njerëz apo financiare që po përjetojnë shumë prej vendeve të BE-s që na dhan fonde për rimëkëmbjen prej tërmetit, paratë nuk do të preken. I pyetur nga CNN në një komunikim online për mediat dhe qytetarët, ambasadori i BE-s Luigi Soreka tha se edhe 50 milionë euro të tjera të akorduara për të kapërcyer krizën me koronavirusin nuk janë kredi por grant. Kjo do të thotë se me paratë tona do të ndihmojmë qeverinë me programimin e asistencës ekonomike për shtresat vulnerabël të shoqërisë. Ne do të ndihmojmë më tej rimëkëmbjen ekonomike. Sektori prodhues po vuan, ka nevojë të mbështetet dhe 35 milionë euro do të jepen për këtë fushë. Jo Elona, nuk është kredi, është grant. BE-ja po shpreh solidaritet me Shqipërinë. Nuk është kredi, por është grant. Nuk do të ndikohet nga fakti se vetë BE-ja është në një situatë të ngjashme nga virusi. Fondet që u dhanë nga BE-ja për tërmetin, miliona euro grant jo kredi, nuk do të preken, do të alokohen. 50 milionë euro për Covid është tjetër dhe çfarë u premtua në konferencë janë të tjera. Ndërkohë, për sa i përket negociatave, Soreka tha se ishin SPAK, inspektori i lartë i drejtësisë dhe puna për reformën zgjedhore që ndikuan pozitivisht tek vendet anëtare, edhe pse me kushte që do të ndahen në dy sete. Kushtet që Shqipëria të ulet në konferencën ndërqeveritare janë miratimi reformës elektorale që duhet të jetë sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR, transparencë të financimit të partive dhe fushatave zgjedhore. Së dyti, funksionimi i gjykatës kushtetuese, finalizimi i strukturave antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar. Shqipëria duhet të forcojë luftën ndaj krimit dhe veçanërisht pastrimit të parave. Duhet të punojë në fusha të ndryshme si migracioni i parregullt, adaptimi i ligjit të medias sipas sugjerimeve të Komisionit të Venecias. Seti i parë i kushteve duhet të finalizohet si fillim para tryezës së parë ndërqeveritare. Pjesa tjetër do të jetë pjesë përbërëse e negocimit në vijim. Në 6 mujorin e ardhshëm do të jetë Gjermania që do të marrë presidencën e radhës së BE-s, që sipas ambasadorit do të thrasë konferencën ndërqeveritare të parë mes BE-s dhe qeverisë shqiptare.
Të nderuar teleshikues, jemi sërish bashkë në transmetim të drejtë për drejtë në këtë ditar special për sa i takon koronavirusit. Kemi trajtuar gjatë 2 orëve të para të transmetimit në lidhje direkte, gjithashtu kemi pasur epidemiolog dhe mjek dhe kemi parë më në detaje se çfarë po ndodh konkretisht, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Amerikën e Largët, por nga ana tjetër edhe në Gjermaninë, e cila cilësohet si vendi me vdekshmërinë më të ulët. E meqense jemi tek shifrat, le të jemi edhe një vështrim në këtë momente hartës së përgjithshme për të parë se ku ndodhemi në çastin që po flasim. E në qoftë se i referohemi pikërisht Institutit John Hopkins dhe të dhënave të tij të updateuara që dalin çdo një orë më të rifreskuara, për momentin në mbar botën numërohen 521,86 të prekur me koronavirus. Kujtoj edhe një herë që në këtë bilanc futen jo vetëm rastet e vdekura, por nga ana tjetër edhe të shëruarit. Ky është një numër i përgjithshëm që nga koha e regjistrimit të pikërisht pacientit të parë në Kinën e Largët, atje ku prej muajit të dhjetor të vitit të shkuar u alarmua e gjithë bota për sa i takon pandemisë në të cilën ndodhemi tani. Pra, jemi në rastet e konfirmuara në Kinë 81.782 persona të prekur, prej të cilëve 3.291 kanë gjetur vdekjen, nga ana tjetër 74.181 persona kanë lënë spitalin dhe janë drejtuar shtëpive të tyre, por nga ana tjetër edhe aktiviteteve ditore. Përmendim këtu që Kina jo më larg se java e kaluar rihapi edhe vendet e punës, nga ana tjetër ndali edhe izolimin në Wuhan, pikërisht në provincën Hubei, që ishte provinca më e prekur dhe ajo që përjetoi izolimin ndoshta më drastik që ka njohur bota gjatë kësaj pandemie. Kalojmë tek vendi i dytë më i prekur, është Italia. 80.589 të infektuar me koronavirus, edhe nga ana tjetër në qoftë se i referohemi shifrave, ka jo pak, po 8.215 të vdekur. Kujtojmë këtu që sipas statistikave, koronavirusi tani më nuk prek vetëm moshat e mëdha, por edhe të rinjt, por nga ana tjetër vdekshmëria regjistrohet kryesisht tek moshat e treta, por nga ana tjetër që shoqërohen edhe me të tjera sëmundje. Nga ana e të shëruarve numërohen jo pak, por mbi 10.000 persona që kanë lënë spitalet dhe janë drejtuar shtëpive të tyre për atë që quhet vetë karantinim, duke u mbajtur në vëzhgim dhe në izolim total, sikurse është e gjithë Italia fqinje. I referohemi Shteteve të Bashkuara, vendi tani më i dyti më i prekur në rast kontinental. Shtetet Bashkuara numërojnë jo pak, po 79.785 të prekur. Nga ana tjetër, vdekshmëria në këtë vend ndonse me raste të shpejta numëron 1.124 jetë të humbura. Përsa i takon shërimeve, kujtojmë edhe një herë që Amerika numëron pak shërime të tilla, bëhet fjalë për 619 persona, duke pasur parasysh që është vendi ndoshta i fundit përsa i takon përhapjes së virusit në të gjitha shtetet e tij, por që menjëherë morën masa drastike për frenimin e të gjithë aktivitetit. Kujtojmë edhe një herë që ishte presidenti Donald Trump, i cili prej fillimit tha që Shtetet e Bashkuara ishin gati të paprekura dhe ajo që duhet i kushtoj më tepër rëndësi ka të bëjë me çështjet ekonomike, duke dhënë kështu edhe një grant mëse të madh kur vjen puna te Kongresi Amerikan. Bëhet fjalë për $2 trilion që do të mbulojnë të gjitha shpenzimet e kompanive të prekura nga puna e ndërprerë, por nga ana tjetër edhe mungesa e prodhimit. Kujtojmë edhe një herë që pati një krizë të madhe në supermarkete, dyndje të gjithë shtetasve që shkonin dhe ishin gjithashtu të interesuar madje edhe për letrën higjienike. Por një gjë e tillë, sikurse autoritetet e deklaruan, nuk pritet të ishte në një pakic, por do të prodhohej në të ardhmen. Ajo që përbën shqetësim në Shtetet e Bashkuara, sikurse e ka deklaruar edhe guvernatori i New Yorkut, ka të bëjë pikërisht me respiratorët. Janë këto aparate të terapisë intensive, pra të gjithë personat që nuk mund të marrin dot frym vet, ndihmohen nga këto aparate të frymarrjes së drejtuar. Tani më janë të përfshira 2 kompani të mëdha, sikurse është Tesla, nga ana tjetër dhe Apple, të cilat do të prodhojnë këto aparatet e veta dhe më pas do ja japin sistemit shëndetësor. Por i kthehemi hartës të shohim edhe një herë shifrat çfarë na rezulton. Spanja, që praktikisht sikurse ju kam thënë edhe në daljet e mëparshme, vetëm sot numëroi 650 jetë të humbura, numëron jo pak, po 56.197 persona të prekur me koronavirus. E nëse ndalemi tek Spanja, kujtojmë edhe një herë
herë që tani më nuk ka vend as për arkmortet, e jo më për persona të cilët janë të prekur që mund të gjejnë një krevat në spitalet respektive për t'u trajtuar. Dihet tani më, problematika më e madhe në Spanjë, ashtu si kurse edhe në Italinë fqinje, është mosha madhore e të prekurve nga koronavirusi. Eci më tej, dalemi tek Gjermania, ajo që përbën për momentin vendin më shembullor, jo përsa i takon masave drastike. Kujtojmë që në një telefonat të pak minutave më parë me një mjek që ndodhe pikërisht në Berlin të Gjermanisë, ai na përmendi që në Gjermani, vetëm në Berlin, bëhen 6.000 testime në ditë, duke shkuar kështu më së miri atij raportimi, por nga ana tjetër edhe thirrjes Organizatës Botërore të Shëndetësisë, e cila i thotë të gjitha shteteve: testoni, testoni, testoni. Dhe me qenë se jemi të Gjermania, e mbyllim këtu praktikisht, bëhet fjalë për 43.646 të prekur, 239 jetë të humbura më të pakta të regjistruara nga vendet e prekura nga koronavirusi, aq më tepër në kontinentin evropian, dhe 5.673 që janë nga ana tjetër këta personat që kanë lënë spitalin dhe tani më gjenden në ambientet e tyre të banimit. Do të ecim më tej, mbetemi gjithmonë në Evropë, pasi, sikurse ju thash, mbi 600 viktima u shënuan në 24 orët e fundit në Itali, duke çuar në 8.100 numrin e përgjithshëm të personave që kanë humbur jetën nga COVID-19. Rritje ndërkohë kanë shënuar edhe rastet e reja, që sipas raportit të fundit arrin në 4.500 të prekur. Ditë tjetër tepër tragjike për Italinë, mbi 660 persona humbën jetën në 24 orët të fundit për shkak të koronavirusit, duke çuar bilancin total në 8.100 viktima. Mbrojtja civile raportoi dhe rreth 4.500 raste të reja, duke përfshirë kështu edhe optimizmin e ditëve më parë ku numri ishte në rënje. Në vendin fqinj janë prekur në total rreth 79.000 persona, duke u afruar kështu dhe Kinës, ku pati origjinën dhe ky virus dekjeprurës. Nga Italia vjen dhe një tjetër alarm. Presidenti i urdhrit të mjekut Guido Marinoni pretendon se shifrat nga pandemia koronavirus janë më të larta nga ato zyrtaret, pasi ata që ndorojnë jetë pa shkuar në spital nuk përfshihen në bilancin e autoriteteve. Kritike mbetet situata në sistemin e shëndetësisë në Itali. 2 mjek të tjerë humbën jetën duke rritur numrin e fataliteteve mes personelit mjekësor në 37. Autoritetet kanë krijuar dhe disa njësi speciale për të trajtuar pacientët që ndodhen në gjendje të rëndë në shtëpitë e tyre. Kjo bëhet për të shmangur dyndjen në spitale, ku për fat të keq po mbarojnë edhe shtretërit. Kryeministri italian Giuseppe Conte njoftoi se qeveria e tij do të lëvrojë 50 miliardë euro për rimëkëmbjen e ekonomisë së vendit. Kjo pandemi është një provë shumë e vështirë për Italinë, u shpreh ai duke potencuar bindjen se vendi do të dalë nga kjo situatë krize. Do mbetemi tek situata në Itali, pasi në këto momente kam në lidhje të drejt për drejt doktor Granit Rabian, ai është një mjek kardiolog në Cremona të Italisë. Doktor, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, përshëndetje telespektatorëve. Doktor, sa kohë keni që merreni me rastet të prekurve me koronavirus tani më në spitalin ku ju angazhoheni? Po, aktualisht unë punoj në Cremona, i cili ka qenë qyteti fillimisht më i ekspozuar nga epicendra e epidemisë të pacientëve nga Covid. Domethënë, ne po punojmë me pacient Covid-19 prej rreth më shumë se 3 javësh. Domethënë, një kohë tepër gjatë. Unë dua të ndalem pikërisht tek ajo që thatë ju, Cremona regjistron raste të shtuara dhe është një ndër vendet më të prekura. I referohem statistikave, ndryshe nga 3 ditët e mëparshme kur mbar Italia regjistronte një ulje të numrit të prekurve, Cremona regjistronte rritje. Si paraqitet gjendja në spitalin tuaj në këto momente? Pra, si raportohen pacientët e shtruar aty? Po, aktualisht jemi në një situatë të jashtëzakonshme, sepse tendencat e ditëve të fundit kemi pasur një ulje të numrit të infektuarve, por 24 orët e fundit, siç ju e raportuat në raportin tuaj, kemi një rritje. Pra, në Cremona vazhdojmë të kemi një fluks shumë të konsideruar të pacientëve që paraqiten me problemet respiratore, me problemet kritike nga COVID-19 dhe kemi arritur saturimin, kemi arritur kapacitetin maksimal të spitaleve për t'i dhënë një ndihmë mjekësore, një asistencë këtyre pacientëve. Ajo që vjet re në Italinë fqinje, doktor, ka të bëjë me masat e ndërmarra nga qeveria për shtimin e të gjitha atyre pajisjeve që shpëtojnë jetën ndër mjek. Si paraqitet situata me mjekët në Cremona?
Po, aktualisht në gjithë Italinë kemi një problem shumë të rëndësishëm, infektimi i personelit sanitar nga koronavirusi. Ne aktualisht kemi pasur disa vështirësi në gjithë Italinë për sa i përket masave mbrojtëse, por realiteti ku unë punoj fatmirësisht këto masa kanë qenë të mjaftueshme dhe megjithatë edhe në spitalin tim raportohen personelit si nga mjekët dhe infermierët dhe personelit të tjerë që janë të infektuar. Kjo bën akoma më të vështirë për t'i garantuar maksimum pacientëve asistencën sepse populojmë me një numër të reduktuar. Doktor, dhe cili është shkaku i kësaj? Nuk mbrohen mjekët sa duhet apo janë të pavëmendshëm pacientët që paraqiten në spital? Atëherë, nuk do t'ja vija fajin pacientëve sepse të shkretër janë paraqesin simptoma kritike, por të punosh me turne të shumë të zgjatura me 12 orë me këto maskat që ne përdorim që përbën një vështirësi akoma më tepër neve për të punuar, kështu që ekspozimi i gjatë është i lehtë për të ardhur në kontakt sepse koncentracioni i virusit në këto ambiente shumë i lartë, edhe janë disa ambiente që janë të konsideruara të infektuara pavarësisht se bëhet një sterilizim, bëhet një dezinfektim sipas standardeve europiane. Ndërkohë, teksa Organizata Botërore e Shëndetësisë apelon të testohen sa më shumë raste, çfarë po ndodh në Cremona, vendi më të prekur për sa i takon koronavirusit në Itali? Atëherë, këtu në Itali, në Cremona dhe në Lombardi, me sa di unë, pacientët që duhen testuar me tampon, me testet, janë ato pacientë që kanë probleme respiratore signifikative. Pra, ne nuk po ndjekim rrugën e testimit të çdo lloji njeriu sepse, të themi të drejtën, nuk ka një implikacion klinik, domethënë edhe një pacient, nëse nuk ka simptoma, rezulton pozitiv, e vetmja terapi është vetë izolimi, gjë që po bëhet edhe në këto kushte sepse është ndaluar çdo qarkullim i lirë për sa i përket gjithë Italisë praktikisht. Dhe si është një ditë normale juaja në spital teksa përballeni me raste të shtuara, besoj për sa kohë që edhe të infektuarit e rinj sa vinë dhe rriten? Po, zakonisht ne gjithë personeli sanitar po punojnë me vështirësi shumë të mëdha. Kemi dy aspekte fundamentale, kemi aspektin e lodhjes fizike, sepse kemi të bëjmë me turne shumë të gjata, me turne që nuk arrim gjithmonë të marrim një rekuperim total, komplet pas një turni 12 orësh. Kemi edhe aspektin negativ për sa i përket anës psikologjike dhe emotive, sepse kemi të bëjmë me pacient që janë në gjendje kritike, që shpesh herë le ta themi publikisht që vdesin vetëm pa praninën e familjarëve, pa praninën e dikujt që edhe nuk mund t'i japi lamtëmirën e fundit. Dhe dua të ndalem pikërisht e kjo që sapo thatë, ka pacient që vdesin vetëm, ka pacient nga ana tjetër që gjithashtu nuk gjejnë dot edhe një varr, por ka një tjetër rast, të paktën në mediat italiane mund të lexosh gjatë ditëve të fundit, një rast të një pacienteje të cilës i hiqen tubat e atij aparati që lejon këtë frymarrjen e drejtuar dhe pikërisht ato emocionet që ndjente ajo në momentin kur rikthehej në një formë në jetë ishin mbreslënse. Ju keni raste plot të tilla, teksa takoni pacient nga më të ndryshmit. Çfarë është ajo që e bën mjekun të mos jetë më mjek, të zhvesh petkun e asaj që mban dhe të gjithë maskat mbrojtëse dhe të bëhet njeri? Çfarë ju bën juve para këtyre rasteve? Si që e theksova, ana psikologjike në këto raste është shumë e theksuar. Një rast që mund të tregoj, që mund të them që i urrej profesionit të mjek në këto raste, është fakti që shpesh herë ne jemi të detyruar të marrim në telefon familjarët dhe t'i deklarojmë se pacienti, familjari i tyre ka humbur jetën dhe është shumë e vështirë sepse nuk kemi as mundësinë për ta parë në sy, për të treguar dhe për ta ngushëlluar për një shtrëngim dore
familjarëve nga një anë. Nga ana tjetër, kemi raste, pavarësisht se janë raste të pakta, që trajtimi optimal i këtyre pacientëve sjell në raste pozitive në përmirësimin e pacientëve dhe kënaqësia dhe falënderimi këtyre pacientëve është jashtëzakonisht i madh. Dhe kjo le të themi na jep një farë shprese për të vazhduar për të bërë në mënyrë optimale me një profesionalitet akoma të lartë punën tonë. Dhe teksa daleni tek trajtimi, cilat janë medikamentet, doktor, që përdoren në spitalin tuaj pikërisht për COVID-19? Po, atëherë, me që kemi të bëjmë me një virus të ri, nuk kemi medikamente që kanë provuar efikasitetin e tyre me studime më përpara, por ne përdorim disa medikamente, terapi standarde, që kanë një bazë racionale, po përdorim një koktel medikamentesh që përdoreshin për virusin e HIV-it kundër AIDS-it, domethënë sepse janë të dy viruse që kanë një kod genetik RNA dhe mendojmë që të jetë efektiv. Plus kemi edhe një medikament tjetër që është hidroksiklorokina, që është antimalarik dhe që përdoret në sëmundjet reumatologjike, që mendojmë që mund të ketë një efekt pozitiv. Një shpresë nga vjen nga një tjetër medikament që është medikament biologjik që është tocilizumab, që tani është filluar një studim dhe shpresojmë të ketë rezultate pozitive. Besoj jeni informuar për situatën në Shqipëri, apo jo? Po, jam informuar dhe shpresoj që masat e marra të zvogëlojnë sa më shumë përhapjen e këtij virusi. Do është nga dita ditës edhe ne po bëjmë tonën, kur vjen puna tek masat e ndërmarra dhe respektimi të gjitha rregullave, por ende ka njerëz dyshues tek tuk, të cilët thonë që ndoshta nuk na gjen, madje në memet në rrjetet sociale gjithashtu mund të lexosh edhe argumenta nga më të ndryshmët se si ne shqiptarët jemi të fortë ndaj virusit. Cili është apeli juaj për ne? Po, fatkeqësisht kompletistët ekzistojnë jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Itali. Por mund t'ju siguroj që ky është një virus, le të themi, demokratik në kuptimin që infektohen çdo lloj grup moshe. Normalisht moshat më të vjetra, mosha e tretë ka probleme më të mëdha respiratore, por le të themi që nuk risparmion asnjëri. Këshilla ime që jap pacientëve, shokëve, miqve e tjerë është ajo që të qëndrojnë në shtëpi, që të zbatojnë rregullat dhe normat që janë dekretuar, sepse e vetmja mënyrë për të ndaluar, për të zvogëluar këtë virus, përhapjen e këtij virusi është izolimi, gjë që është demonstruar faktikisht edhe nga modeli kinez, sepse atje kemi një abatiment, një zvogëlim në numrin të infektuarve. Pra, mesazhi shqiptarëve është qëndroni në shtëpi, rrini, bini vetëm nëse është e jashtëzakonshme, nëse keni nevojë të jashtëzakonshme, bëheni për jetën tuaj, për familjarët tuaj, bëheni edhe për neve që jemi në vijën e parë për të dhënë një asistencë sa më të mirë. Ndërkohë në Itali sot u raportua një ulje e numrit të vdekjeve, por nga ana tjetër një rritje e personave që infektohen, pra një shtim në numrin e atyre që kontaktojnë për herë të parë virusin COVID-19. Si paraqitet situata? Kur mendoni se mund të keni një pikë zyrtar në Itali? Atëherë, numrat e viktimeve që ju raportoni janë 660, nuk konsideronin numrat e personave që kanë vdekur, që janë viktima në rajonin e Piemontes. Pra, numri total i viktimeve i azhurnuar është 712 viktima, gjë që bën që të jetë akoma shumë i lartë. Për sa i përket parashikimit në këto raste të tilla, kur janë shumë faktorë në lojë, është vështirë për të parashikuar. Por duke parë tendencën, ekspertët mendojnë që fundi kësaj jave ose fillimi i javës tjetër të arrijë pikun, të arrijë kulmin e epidemisë. Tani ne shpresojmë që masat janë marrë të japin efikasitetin e tyre. Doktor, dhe një pyetje të fundit para se t'ju falenderoj që ishit me mua, dua ta bëj këtë pyetje jo si mjek, por tani më si granit. Çfarë ju mungon juve nga jeta e mëparshme? Atëherë, si unë dhe shumë mjek të tjerë, shumë kolegë të tjerë,
po kaloj momente shumë të vështira, jemi faktikisht të izoluar nga familjet e tona, unë personalisht nuk takoj familjen e time më shumë se 3 javë, gjë që bën akoma më të vështirë punën tonë, sepse jemi të izoluar për frikë se mund t'ja transmetojmë virusin familjarëve, jemi të izoluar. Edhe kjo rëndon akoma punën tonë dhe anën tonë psikologjike. Dhe më lejoni që ta mbyll këtë lidhje direkte duke ju kthyer në një farë mënyrë edhe nderin, sikurse e nisëm që në fillim të saj, duke ju uruar juve si mjek. Shëndet mbi të gjitha, pasi jeni ju praktikisht në frontin e parë me të sëmurët, ndërkohë që ne të tjerët thjesht raportojmë shifra, po u vim pranë atyre për të përcjellë zërin e të vërtetës. Faleminderit që ishit me mua në këtë lidhje direkte. Faleminderit juve. Do të ecim më tej, ka sërish bilanc tragjik nga Spanja, mbi 650 viktima në 24 orët e fundit nga koronavirus. Autoritetet japin alarmet se kitet e blera nga Kina nuk funksionojnë siç duhet. Nga Italia, ndërkohë, sikurse e pam edhe nëpërmjet kësaj lidhje direkte, shenjat nuk janë pozitive, por mund të flasim për një pikë në fund të kësaj jave apo në fillim të javës që vjen, ndërkohë që ka shtim të rasteve të reja në Gjermani e Francë, Merkel rezultojnë negative në testin e dytë për koronavirus. Informacione tepër tragjike vijnë sërish nga Spanja. Mbi 650 persona humbën jetën në 24 orët e fundit nga koronavirus, duke çuar bilancin total në mbi 4.000 viktima. Numri i të prekurve arriti në 56.000 me konfirmimin e mbi 8.500 rasteve të reja me COVID-19. Izolimi nuk po jep ende efekt, ndërsa autoritetet spanjolle lëshojnë një tjetër alarm që mund të rrizë dhe më tej bilancin e të infektuarve. Testet e shpejta të blera nga Kina nuk funksionojnë siç duhet. Konfirmimi vjen nga laborator dhe spitale të ndryshëm të Spanjës që kanë analizuar kitet e ardhura nga Kina. El País raporton se këto teste të shpejta kanë vetëm 30% nivel ndjeshmërie, kur duhej të ishte më e lartë se 80%. Kitet janë pjesë e pakos me pajisje mjekësore prej 430 milion eurove të blera nga Kina së fundmi për të përballuar emergjencën e shkaktuar nga pandemia. Sa i përket pjesës tjetër të Evropës, edhe Gjermania raportoi një shtim të rasteve të reja, duke çuar totalin në mbi 35.000 të infektuar me COVID-19. Megjithatë, autoritetet kanë arritur të frenojnë shifrat tragjike, duke konfirmuar vetëm 172 viktima. Instituti i Shëndetësisë në Gjermani paralajmëroi se këto shifra tregojnë se ky vend është vetëm në fillim të pandemisë. Ndërkohë, kancelarja Angela Merkel rezultoi negative edhe në testin e dytë të koronavirusit. Liderja gjermane u vet izolua pasi kishte pasur kontakt me një mjek të infektuar. Situatë e vështirë raporton edhe Franca. Autoritetet shëndetësore konfirmuan një rritje prej 13% të rasteve të reja në 24 orët e fundit. Mbi 25.000 janë të infektuarit dhe mbi 1.300 viktimat. Presidenti Emmanuel Macron premtoi investime të mëdha në sistemin shëndetësor të Francës pasi të kaloj pandemia koronavirus. Në Londër, ndërkohë, rrugët ishin të boshatisura, ndërsa Britania e Madhe hyri në ditën e 3 të izolimit. Qeveria, e drejtuar nga Boris Johnson, vendosi në fuqi këtë mas për të frenuar përhapjen e COVID-19. Britania raporton mbi 400 viktima dhe 9.500 të infektuar, ndërsa po shton edhe furnizimet me pajisje mjekësore për të përballuar pandemin. Qeveria e Londrës ka urdhëruar 10.000 ventilatorë të tjerë dhe miliona maska e doreza mbrojtëse, ndërkohë mbi 170.000 qytetarë janë përgjigjur thirrjes për të ndihmuar sistemin shëndetësor në përballimin e kësaj emergjence. Nga ana tjetër, Shtetet e Bashkuara të Amerikës rrezikojnë të kthehen në epiqendër të radhës pas Evropës, pasi regjistruan ditën më vdekjeprurse që prej përhapjes së COVID-19. Gati gjysma e popullatës së botës po jeton në izolim, megjithatë kjo nuk ka frenuar pasojat tragjike të pandemisë koronavirus. Më shumë se 22.000 persona kanë humbur jetën, ndërsa në total janë prekur mbi 500.000 vetë në të gjithë planetin. Pas Europës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të kthehen në epiqendër të përhapjes së COVID-19. Autoritetet regjistruan ditën më të vështirë të kësaj pandemie, me mbi 200 viktima në 24 orët e fundit, duke çuar bilancin total në mbi 1.000. Sa i përket të prekurve, ka një rritje të shpejtë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Rreth 70.000 rezultojnë të infektuar me koronavirus, duke renditur këtë vend pas Italisë dhe Kinës.
Në përpjekje për të frenuar rritjen e shpejtë të këtyre shifrave, Senati Amerikan aprovoi me 92 vota pro dhe 0 kundër një paketë ekonomike prej 2 trilion dollarësh, ndërkohë numri i njerëzve të papunë në SBA është rritur në një nivel tepër të lartë, pasi ekonomia e vendit është bllokuar për shkak të pandemisë koronavirus. Afërsisht 3.3 milion persona janë regjistruar për të kërkuar përfitime nga papunësia në javën që përfundoi me 21 mars, sipas të dhënave të Departamentit të Punës. Rekordi më parëshëm ishte vendosur në 1982, kur shifrat e papunësisë arritën në 695.000. Izolimi i popullatës nuk mjafton për të frenuar pandeminë. Ky është paralajmërimi i radhës i lëshuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë që kërkon shteteve të shtojnë testimet për koronavirus dhe të fuqizojnë sistemin shëndetësor. Shtetet që kanë izoluar popullsitë e tyre për të frenuar përhapjen e pandemisë duhet të shfrytëzojnë kohën e fituar për të sulmuar virusin. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se të vetme masat kufizuese nuk do të mjaftojnë për zhdukjen e COVID-19. Tu kërkosh qytetarëve të qëndrojnë në shtëpi e të ndalosh lëvizjen e popullsisë, do të thotë të blesh kohë e të reduktosh trysnin ndaj sistemit shëndetësor, por këto masa nuk mjaftojnë për të shuar pandemit. OBSH këshillon vendet që gjatë kësaj kohe të zgjerojnë, trajnojnë dhe fuqizojnë resurset e kujdesit shëndetësor dhe shëndetit publik. Në të njëjtën kohë, duke implementuar sisteme për zbulimin e çdo rasti të dyshuar, duke shtuar testimet. Hapet një dritare e dytë mundësish, pyetja është, si do ta shfrytëzoni atë? Ne rekomandojmë 6 hapa. Fillimisht, zgjeroni e trajnoni resurset shëndetësore dhe së dyti, implementoni një sistem për zbulimin e çdo rasti të dyshuar. Së treti, rrisni kapacitetin prodhues dhe aftësinë për të testuar. Së katërti, identifikoni e përshtatni strukturat që do të përdorni për të trajtuar dhe izoluar pacientët. Së pesti, zhvilloni një plan të qartë për karantinimin e personave që kanë pasur kontakt me të prekurit. Dhe së fundmi, rifokusoni të gjithë qeverinë në luftën kundër COVID-19. OBSH vlerësoi maksimalisht angazhimin e autoriteteve italiane. Italia po bën gjithçka mundet dhe jemi të lumtur të shohim sinjalet pozitive, ishin fjalët e kreut të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Fëmijët e infektuar me koronavirus shërohen më lehtësisht se të rriturit. Ky është rezultati një studimi shkencor i publikuar në revistën amerikane The Lancet. Madje tregojnë edhe ilaçet e përdorura nga mjekët kinezë në shërimin e tyre. Që prej shpërthimit të koronavirusit të ri në fund të 2019-s dhe përhapjes në të gjithë botën, shumë pak dihet lidhur me efektet klinike dhe epidemiologjike të tij tek moshat pediatrike. Revista e njohur shkencore amerikane The Lancet publikoi një studim për këtë, të bazuar në të dhënat e marra nga 3 spitale të ndryshme në Kinë. Nga janari deri në mars u regjistruan 36 fëmijë të infektuar me COVID-19. Shumica ishin prekur nga koronavirusi për shkak të ekspozimit në zona me risk të lartë për hapjeje. 53% e pacientëve të moshës pediatrike patën pneumoni të moderuar klinike dhe 47% simptoma të lehta. 13 nga fëmijët e infektuar raportuan koll të thatë dhe vetëm 4 prej tyre patën temperaturë të lartë deri në 38.5 gradë Celsius. Deri në 28 shkurt, të gjithë fëmijët ishin shëruar, duke treguar në disa raste dhe një nivel më të shpejtë rikuperimi se personat e tjerë. Sipas The Lancet, 36 pacientët ishin trajtuar me interferon alfa 2 herë në ditë, 14 prej tyre me shurup iopinavir, ritonavir 2 herë në ditë dhe 6 të tjerë patën nevojë për përkujdesje me oksigjen. Vetëm në Kinë dhe Iran janë raportuar viktima tek pacientët e moshës pediatrike dhe numri i tyre është shumë i ulët, ndërsa Italia, vendi më i prekur nga pandemia pas Kinës, raporton për 5 fëmijë të infektuar, më i vogli vetëm 5 muajsh, 3 prej tyre janë shëruar lehtësisht. Dalemi tani në sport. Reali Madridit i bashkohet luftës kundër koronavirusit duke vlerësuar situatën dramatike në Spanjë. Klubi mbretëror vendosi të hapë dyert e stadiumit Santiago Bernabeu në betejën me COVID-19. Impianti është vënë në dispozicion autoriteteve spanjolle për të depozituar materialet e nevojshme shëndetësore në betejën kundër virusit.
Ndërkohë në Barcelonë ka nisur betejë e klubit me futbollistët. Lionel Messi dhe yjet e tjerë blaugrana refuzuan propozimin për uljen e pagave si mënyrë për të ndihmuar klubin në këtë moment krize. Sipas ligjeve spanjolle, klubet mund t'i shkurtojnë sportistët deri në 70% të rrogave në raste të jashtëzakonshme. Barcelona ofroi të shkurtonte vetëm 50%, por sugjerimi nuk u pranua nga lojtarët, me klubin që në ditët në vijim do të përcaktoj hapat që duhen ndjekur. Emergjenca shëndetësore nga koronavirusi është e paprecedent. Të tilla janë pasojat që ajo ka në jetë, ekonomi dhe në sport. Shumë skuadra rrezikojnë seriozisht falimentimin, por në Bundesligën gjermane kanë gjetur një zgjidhje. 4 klube të mëdha do të krijojnë një fond me afro 20 milion euro për të ndihmuar klubet më të vogla që të përballojnë krizën ekonomike të shkaktuar nga pandemia COVID-19. Parat do të grumbullohen nga Bayern Munichut, Borussia Dortmundit, Bayern Leverkusenit dhe Leipzig. Ato do t'i dorëzohen federatës që në një moment të dytë do të vendosë se cilat klube kanë më tepër nevojë në elitën e futbollit gjerman dhe në kategorinë e dytë. Një histori e bukur futbolli mund të quhet kjo. Ndërkohë, kampionati bielorus është i vetmi që vazhdon pa u ndalur në një kohë kur futbolli është pezulluar sikurse çdo gjë në pjesën më të madhe të globit. Azdren Lullakun, futbollistin e kombëtares shqiptare të futbollit, i cili ndodhet në Bielorusi, atje ku dhe aktivizohet me skuadrën e tij Shakhtar Saligorsk, e kam në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë që dua të përshëndes. Azdren, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, ju përshëndes gjithëve. Çfarë mund të themi për situatën në këtë moment që flasim? A ka kufizime të lëvizjeve në qytetin tënd, atje ku ti jeton në Bielorusi? Po, këtu situata është shumë në rregull, sikur mos kishte asnjë virus këtu, gjithë njerëzit vazhdojnë jetën si ishte më parë. Jam pak i surprizuar për këtë mënyrë si po ja kalojnë, por unë personalisht mundona sa më shumë të kujdesna, por këtu në Bielorusi momenti është shumë normal në këtë. Ndërkohë që i gjithë futbolli në mbar botën është pezulluar, tani më ka një shtyrje edhe të Olimpiadës Tokyo 2020. Presidenti Bazanov i Federatës Futbollit është shprehur se përsa kohë që virusi nuk është kthyer në emergjencë, nuk ka përse të ndërpritet kampionati. A ju duket normale juve kjo gjë? Ne kemi filluar kampionatin, tani qemi javë, ka qenë loja e parë e kampionatit, kemi luajtur me tifoz, tani edhe 2 ditë kemi lojën tjetër, do luhet prapë me tifoz. Ka qenë një mbledhje me këta të federatës, na kanë treguar se do të vazhdojnë gjithë normal me tifoz dhe s'kemi çfarë bëjmë, kështu do vazhdojmë me tifoz. Personalisht mendoj se nuk është një zgjedhje shumë e mirë, sepse po shikoj në Itali, kam familjen atje, kam familjar në Kosovë, e di se është situata tragjike, po s'kemi të bëjmë. E në fakt ju përmendët Italinë, unë dua t'i referohem një deklarate që keni dhënë për mediat italiane ditët e fundit, se quanit pa logjikshme, madje të rrezikshme vendimin për të vijuar kampionatin. Por a janë të njëjtit mendime dhe futbollistët apo klubet e tjera bieloruse? Nuk më duken me të njëjtin mendim sinqerisht, sepse këtu çdo njerëz vazhdon jetën normale, sportive, njerëz normal, kështu që nuk më duken me të njëjtin mendim. Ne që jemi nga jashtë, ne që jemi në shtetet këtu që janë më të prekura, ne kuptojmë më mirë. Këtu që nuk po kuptohet ende situata tragjike që është ky koronavirus. Ndërkohë që situata nuk po kuptohet, ju besoj po zhvilloni vetëm ndeshjet brenda kampionatit tuaj dhe jo ato me të jashtmet, apo jo? Po, vetëm këtë po. Ndërkohë, çfarë flitet për ditët në vijim, Azdren? Kampionati do të vijojë deri kur? Ka ndonjë përcaktim kohor? Jo. Gjithë është në rregull, gjithë është normale, do fillojmë. Këtu janë 80 njerëz të konfirmuar nga koronavirusi, nuk është një numër shumë i madh dhe për këtë arsye kanë vendosur kështu të jetë gjithë normal, vazhdon jeta normale. Këtu shkollat janë të hapura, dyqanet, restorantet gjithë janë të hapura, njerëzit dalin jashtë, gjithë në rregull. Pra nuk keni asnjë lloj kufizimi pavarësisht 80 personave të prekur, por frika ndërkohë nuk ekziston gjithashtu.
Duket se jo. Normal se flitet pak ashtu për më kujdes, për t'i lajtur duart, për më kujdes pak ashtu, por mendimi im se kjo nuk është e vetmja gjë që duhet të bëjmë. Duhet të rrim sa më shumë në shtëpi, sikur po bën sakrificë gjithë bota, duhet edhe ne të bëjmë, sepse nuk e di që nuk është lehtë, po prej 80 persona mund të bëhen shumë më shumë tjerë, si që bëhen në Shqipëri, apo në Itali, apo në këto vende që janë më shumë të prepara dhe tani mund të jetë shumë vonë. Azdren Lullaku, unë falenderoj që ishe në këtë lidhje të drejt për drejt me A2 dhe informacionet që na përsolle nga Bielorusia. Uroj që sa më shpejt edhe për ju të ketë një vendim pozitiv, pasi shëndeti është mbi të gjitha dhe ju si sportiste dini se çfarë vlere ka shëndeti. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit shumë, përshëndes. Do i rikthehemi edhe një herë situatës në vend, pasi 28 raste kanë rezultuar të prekur gjatë 24 orëve të fundit dhe hartës së qyteteve i është shtuar edhe Tropoja. Mes të infektuarve, sikurse e kemi thënë përgjatë gjithë transmetimit të mbrëmjes së sotme, janë edhe 4 fëmijë të cilët ndodhen në gjendje të mirë në shtëpi. Ndjeki materialin. Shqipëria ka hyrë në fazën kritike të përhapjes së koronavirusit. Shtrirja e infeksionit po rritet nga dita në ditë duke prekur të gjitha moshat. 28 raste të reja janë konfirmuar 24 orë të fundit, ndërsa hartës së qyteteve të prekura nga COVID-19 i është shtuar edhe Tropoja me 2 të sëmurët e parë. Në momente 1144 raste të dyshuar janë testuar dhe prej tyre 174 qytetarë kanë rezultuar pozitiv. Harta e të prekurve COVID-19 është shtrirë tashmë dhe në Tropojë. Ndërkohë zgjerohet harta në Tiranë, Korçë, Durrës, Fier, Lezhë dhe Elbasan. Ndërkohë numri fëmijëve të prekur nga koronavirusi ka shkuar në 4. Sipas specialistëve, ata janë infektuar nga të afërmit e tyre, por nuk kanë shenja dhe ndodhen në shtëpi në gjendje të mirë shëndetësore. Për të veçuar janë 4 raste të grupmoshës pediatrike. Kontaktet e rasteve pozitive janë pa shenja klinike dhe në gjendje të stabilizuar dhe shumë të mirë shëndetësore aktualisht. Një ditë më parë, shefja e shërbimit infektiv të pediatrisë Gjorgjina Kuli sqaroi për A2 CNN se fëmijët e prekur nga koronavirusi do të trajtohen në një pavion të veçantë në pediatri dhe jo në spitalet e Covid, ku do të kurohen pacientët e rritur. Ndërkohë në spitalin infektiv janë të shtruar 73 të prekur, ku 2 pacientë janë në gjendje të rëndë shëndetësore. Së shpejti Ministria do të hapë sanatoriumin si spitalin e dytë Covid, ndërsa pacientët që ndodhen aktualisht tek Shefqet Ndroqi do të transferohen në spitalin rajonal të Elbasanit. Sipas skenareve, Spitali Shefqet Ndroqi është në proces për të transferuar të gjithë pacientët sipas specialiteteve përkatëse drejt shërbimit të Spitalit të Elbasanit, i cili do të kalojë ky spital SOSM-ja do të kalojë në COVID-2 kur kapacitetet të jenë të përmbushura primarisht në Spitalin e Shërbimit Infektiv në Qendrën Spitalore Universitare. Pas infektimit të kreut të urgjencës kombëtare Skënder Brataj, Ministria e Shëndetësisë deklaroi se nuk ka të prekur të tjerë në ekipin e task force-s. Ndërkohë, deri tani, mes 174 të infektuarve, koronavirusi ka shkaktuar 6 viktima. Një paciente e operuar në pavionin e ortopedist në Spitalin Rajonal të Lezhës rezultoi e infektuar me koronavirus. Për këtë arsye, gjithë stafi mjekësor dhe ai sanitari i pavionit janë izoluar, ndërsa ka nisur testimi i tyre për të verifikuar nëse janë infektuar apo jo me virusin COVID-19. Ndërkohë, ka nisur edhe çinfektimi i ambienteve të spitalit. Mbyllet pavioni ortopedist në Spitalin Rajonal të Lezhës. Shkak është bërë testi pozitiv me koronavirus të një paciente, e cila ishte operuar në këtë pavion dhe rezultoi pozitive me COVID-19. Me njëherë pas këtij rezultati, gjithë personeli mjekësor dhe ai sanitari ortopedist janë vetë izoluar. Ndërkohë ka nisur marrja e tamponeve për të testuar personelin e pavionit që kanë patur kontakt me pacienten që rezultoi infektuar. Ndërsa bashkia ka nisur me njëherë dezinfektimin e ambienteve të pavionit dhe të gjithë Spitalit Rajonal të Lezhës. Ndërkohë një ditë më parë në Lezhë rezultoi infektuar edhe një infermiere e një qendre shëndetësore, e cila u mbyll dhe u dezinfektua. Deri më tani në qytetin e Lezhës janë konfirmuar 5 persona me COVID-19, ndërsa autoritetet lokale të shëndetit publik kanë nisur gjurmimin epidemiologjik të rasteve, me qëllim minimizimin e përhapjes së virusit tek persona të tjerë.
Qeveria ka nisur përgatitjet për atë që e konsideron si skenari numër 4 në luftën me COVID-19 duke filluar punën për krijimin e një spitali të ri. Për këtë janë përzgjedhur ambientet e konviktit të ish Universitetit Kristal. Kryeministri Rama dhe Ministrja e Shëndetësisë Manastirliu inspektuan këto ambiente ku pohuan se gjithçka do të jetë gati dhe funksionale brenda 30 ditësh. Godina do të shërbejë si spital karantinë për pacientët që kanë nevojë për vëzhgim dhe asistencë bazë mjekësore e që janë në fazë shërimi. Kapaciteti i strukturës është për 100 shtretër, por kompleksi mund të ofrojë më shumë mundësi. Sipas kryeministrit, qëllimi është që të evitohet mbingarkesa e spitaleve të tjera që duhet të trajtojnë rastet më të rënda. Base nuk lind nevoja, por duhet të jemi të përgatitur për çdo lloj zjarri, u shpreh kryeministri. Një nisë me 2 arkitektëve të rinj po i vjen në ndihmë mjekëve shqiptar. Ata prodhojnë me printera 3D dhe me shpenzimet e tyre maskat mbrojtëse deri më tani QSUT dhe Spitali i Shkodrës kanë porositur 700 copë. Mjekët po zhvillojnë luftën me koronavirusin në frontin e parë. Në këtë zyrë arkitekture diku në rrugën e Kavajës, Dea Buza dhe Albano Guma po luftojnë njëkohësisht me ta. 2 arkitektët po prodhojnë maska mbrojtëse për stafin mjekësor të QSUT-s dhe më pas të Spitalit të Shkodrës me printera 3D dhe shpenzimet e tyre. To gjëra duhen me të shpejt, çdo minutë është i vlefshëm. Ti dorëzojmë jo si donacion, sepse ne nuk jemi as shoqëri civile, nuk jemi as NGO, po jemi thjesht persona fizik me një dëshirë që të ndihmojmë pak vendin tonë, dhe është një kontribut humanitar që po i bëjmë spitalit. Nismës për të prodhuar maskat, ose face shield, ju bashkua dhe një tjetër studio 3D armi, në mënyrë që së shpejti qendër spitalore Nën Tereza t'i dërgojnë 100 maskat e para, nga 500 që ajo kishte kërkuar. 200 të tjera janë porositur nga Spitali i Shkodrës, por të rinjt ka nevojë për ndihmë. Ishte 100 copa, do ishim shumë të kënaqur sepse edhe atyre do i bënte jashtëzakonisht shumë punë, dhe ata po na thoshin edhe dje, domethënë që ne urgjent i kemi mundësisht edhe nëse janë 20 edhe nëse janë 30 vetëm silleni. Njerëz, nëse kush ka pajisjet, edhe nëse dikush nuk don që të jetë, ndoshta që t'i printojt na japi, ta shfrytëzojmë ne, domethënë ta gjejmë mënyrën që t'i japim materialet. Një bobin me filamente që arkitektët e përdorin për projektet e tyre mund të prodhojë 25 maska, e kompletuar me lustrat, që gjenden në kancelari, kosto një prej tyre shkon në 200 lek. Procesi për një nga këto modelet zgjat gati 1 orë dhe 1 orë e 1 çerek. Bërja një modeli njëri pas tjetrit kërkon edhe që të bëhet si procedurë manuale, të hiqet modeli i mbaruar dhe të vendoset në punë edhe modeli pasardhës. Ka nevojë për 3 elementë printimi 3D, një pjesë e cila do krijojë dhe lidhjen me maskën dhe një lastër transparente e cila do pengoj direkt mjekët se cilët punojnë në frontin e dytë të luftës ndaj kësaj epidemie. Diku tek 2000 lekë copa. Fillimisht ishte Universiteti Valencias në Spanjë që dizenjoi dhe nisi prodhimin në 3D të këtyre maskave. Baba i ideas, profesor në Universitetin e Prishtinës, mori të drejtën e riprodhimit të tyre, duke ardhur në ndihmë mjekëve të Kosovës dhe tashmë atyre të Shqipërisë. Jeta apo ushqimi bazë? Qytetarët lënë karantinën në orët e lira të lëvizjes dhe vrapojnë në dyert e njësive bashkiake në kryeqytet për të siguruar ndihma ushqimore. A të pyesim pak, ka njerëz që kërkojnë ndihmë ekonomike, njerëz në nevojë? Ka dhe kemi shpërndarë shumë. Njësitë bashkiake janë institucionet e vetme në vend që janë përballur me një fluks të madh kërkesash nga pensionistë apo njerëz që jetojnë me ndihma sociale për të përfituar ndihmat si ushqimet bazë. Kemi ardhur për ndihmë. Për ndihmë? Për ndihmë ekonomike. Jeton vetëm të gjë? Po. Unë numrin do të marrë me vete, do t'i marrë në telefon këta. Me këtë numër, që të vinë nesër me marrë ndihmën ekonomike. 40? Po to paketet ushqimore fatikisht. Po. Çfarë ju kanë thënë? Ju kanë dhënë zgjidhje? Po, na kanë dhënë zgjidhje, na kanë dhënë një numër, do thonë. Atë numër do marrësh domethënë atë numër dhe ti shpjegosh se çfarë njësie je, ata domethënë të japin atë numrat e njësisë. Edhe nga ajo masanet do marrësh numrat e njësisë edhe. Keni familje apo jeni vetë personalisht? Jo, jam vetë personalisht, me thënë drejtë. Jeni pa punë? Po i pa punë, po me. Administratori i kësaj njësie, Florian Pullazi, thotë se shumë të moshuar e kanë keq kuptuar vendimin e bashkisë, duke bërë që në shumë raste të abuzohet dhe me kërkesat për ndihmë. Në shtëpi. Pra, marrin të kontaktojnë telefonë, mu si administratori njësisë, ose nëpërmjet numrit gjetbër që kemi vënë aty, dhe grupet e njësisë shkojnë direkt në terren dhe i çojnë ushqimet në shtëpi. Familje në nevojë, për shembull, ky është një person me aftësi të kufizuar.
Dhe ne kemi dërguar sot ushimin në shtëpi këtij zotërisë. Edhe zotërisë tjetër dhe zotërisë tjetër dhe gjithë këtyre janë gati 30-40 shërbime që bëjmë në ditë, vetëm si njësi. Ushqime, miell, sheqer, oriz, nevojë bazë. Duhet kuptojmë që ne do i shërbejmë vetëm njerëzve në nevojë dhe pensionistave që janë të vetmuar. Pra, familjet tjera që kanë mundësi që mund të marrin vetë ushqime të gjëra, duhet t'i lënë hapësirë që ne të kemi mundësi t'i shërbejmë këtyre familjeve në nevojë. Ne kemi vënë numrin jashil, numrin të Gjelbërt, 0800 40 40. Dhe gjithë qytetarët marrin nga kjo linjë telefone dhe neve me shërbimet tona ja dërgojmë ushqimet në shtëpi. Por do të dimë që janë kategoritë në nevojë ato që përfitojnë, jo të gjithë familjet që pretendohet, po. Pra, ne boni me online, çaj, online. Ku din neve me pagu me online? Ne ka virusin e Tiranës. Ne jemi virus vetë. Dyndje për marrjen e ndihmave ushqimore ka edhe në Vlorë. Qytetarët rrezikojnë shëndetin e tyre dhe të punonjësve të bashkisë duke u grumbulluar në radhë pasi nuk presin inspektorët që t'u dërgojnë ndihmat në banesë. Pamje të tilla ku persona në nevojë ekonomike dynden për të marrë ndihmat hasen çdo ditë para zyrave të njësive vendore në Vlorë. Edhe pse Bashkia e Vlorës nëpërmjet inspektorëve të saj ka nisur shpërndarje në banesa të ndihmave ushqimore, sërish një pjesë e shtresave në nevojë nuk kanë durim dhe as besim se ndihma do t'u vinë në shtëpi. Ne kemi ardhur në ndihmën tuaj nga Bashkia e Vlorë, Kjo është arsyeja që ata grumbullohen për t'i marrë vetë ndihmat, duke rrezikuar jo vetëm infektimin mes tyre, por edhe të punojësve të bashkisë, të cilët janë detyruar t'i furnizojnë për të shmangur grumbullimet. Përveç shpërndarjes së ndihmave, inspektorët e bashkisë u kanë lënë familjeve në nevojë edhe një numër kontakti, ku ata mund t'i telefonojnë autoritetet lokale edhe për problematika të tjera në këto ditë të vështira. Numrin e telefonit e keni atë që ju morëm, mund ta kontaktoni për çdo problem që të keni. Në rregull, janë i gëzuar këto. Kamatvonesat e energjisë elektrike do të falen deri më 31 dhjetor të 2019. Lajmin e ka bërë të ditur për aty drejtori divizionit tregtar pranë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Elton Sevrani, i cili ka apeluar qytetarët që të paguajnë energjinë duke nisur nga 1 janari në vijim. Kamatvonesat e energjisë do të falen deri më 31 dhjetor të vitit 2019. Lajmin e ka bërë të ditur drejtori i divizionit tregtar pranë operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike Elton Sevrani. Për herë të parë, ai ka shpjeguar nismën e qeverisë të parashikuar në planin financiar atë të faljes së kamatvonesave të energjisë elektrike. Me këtë propozim të kryeministrit kemi të bëjmë një falje të kamatvonesave për të gjithë ata debitor aktiv për pjesën e kamatës për debitin e tyre deri në 31 dhjetor të vitit 2019. Sevrani apeloi konsumatorit që të paguajnë energjinë, pasi çdo faturë nga 1 janari i këtij viti e në vijim do të paguhet bashkë me kamatvonesat. Çdo lloj detyrimi i cili lind në vitin 2020 në vazhdim duhet paguar bashkë me kamatvonesën, në rast se nuk paguhet fatura korrente. Nuk duhet të krijojnë mundësi për të lindur, për të gjeneruar një kamatvonesë. Ata të cilët nuk paguajnë në korale detyrimet korrente, janar, shkurt, mars, vit 2020, nuk do ju bëhet kamatvonesë. Sevrani ka bërë të ditur se kompania ndodhet në vështirësi për shkak të mospagesave të faturave, kryesisht nga bizneset. Në kushtet e koronavirusit, ambasadori i Bashkimit Evropian e bëri online konferencën e tij me mediat, por ndryshe nga zyrtarët shqiptar, ai pranoi pyetje. A2 CNN e pyeti nëse fondet që dha Bashkimi Evropian për rimëkëmbje nga tërmeti cënoheshin nga kriza që vendet anëtare po përjetojnë prej koronavirusit. Paratë e tërmetit nuk rrezikohen nga koronavirusi, pavarësisht krizës në njerëz apo financiare që po përjetojnë shumë prej vendeve të BE-s që na dhan fonde për rimëkëmbjen prej tërmetit, paratë nuk do të preken. I pyetur nga A2 CNN në një komunikim online për mediat dhe qytetarët, ambasadori i BE-s Luigi Soreka tha se edhe 50 milionë euro të tjera të akorduara për të kapërcyer krizën me koronavirusin nuk janë kredi për grant.
Kjo do të thotë se me parat tona do të ndihmojmë qeverinë me programimin e asistencës ekonomike për shtresat vulnerabël të shoqërisë. Ne do të ndihmojmë më tej rimëkëmbjen ekonomike. Sektori prodhues po vuan, ka nevojë të mbështetet dhe 35 milionë euro do të jepen për këtë fushë. Jo Elona, nuk është kredi, është grant. BE-ja po shpreh solidaritet me Shqipërinë. Nuk është kredi, por është grant. Nuk do të ndikohet nga fakti se vetë BE-ja është në një situatë të ngjashme nga virusi. Fondet që u dhanë nga BE-ja për tërmetin, miliona euro grant jo kredi, nuk do të preken, do të alokohen. 50 milionë euro për Covid është tjetër dhe çfarë u premtua në konferencë janë të tjera. Ndërkohë, për sa i përket negociatave, Sorika tha se ishin SPAK, inspektori i lartë i drejtësisë dhe puna për reformën zgjedhore që ndikuan pozitivisht tek vendet anëtare, edhe pse me kushte që do të ndahen në dy sete. Kushtet që Shqipëria të ulet në konferencën ndërqeveritare janë miratimi reformës elektorale që duhet të jetë sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR, transparencë të financimit të partive dhe fushatave zgjedhore. Së dyti, funksionimi i gjykatës kushtetuese, finalizimi i strukturave antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar. Shqipëria duhet të forcojë luftën ndaj krimit dhe veçanërisht pastrimit të parave. Duhet të punojë në fusha të ndryshme si migracioni pa rregullt, adaptimi i ligjit të medias sipas sugjerimeve të Komisionit të Venecias. Seti i parë i kushteve duhet të finalizohet si fillim para tryezës së parë ndërqeveritare. Pjesa tjetër do të jetë pjesë përbërëse e negocimit në vijim. Në 6 mujorin e ardhshëm do të jetë Gjermania që do të marrë presidencën e radhës së BE-s, që sipas ambasadorit do të thrasë konferencën ndërqeveritare të parë mes BE-s dhe qeverisë shqiptare. Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka zhvilluar një videokonferencë me komisionerin për zgjerimin Oliver Varheli, ku ka shprehur gatishmërinë e Partisë Demokratike për plotësimin e kushteve për nisjen e bisedimeve të antarësimit. Ndërsa është ndalur tek pasojat e pandemisë Covid-19, Basha kërkon fonde shtesë nga Bashkimi Evropian për kapërcimin e situatës. Sapo përfundova një videokonferencë me komisionerin për zgjerimin Bashkimin Evropian, zotin Oliver Varheli. E falenderova atë dhe Bashkimin Evropian për shprehjen e vullnetit pozitiv për hapjen e negociatave me Shqipërinë pas përmbushjes së 15 kushteve. E garantova se opozita, Partia Demokratike dhe unë personalisht do të bëjmë gjithçka që është në dorën tonë për të kontribuar për plotësimin e këtyre kushteve. Plotësimi i 15 kushteve dhe zbatimi i reformave të nevojshme për këtë do të sjellin jo vetëm hapjen e negociatave, por edhe forcimin e shtetit të së drejtës dhe rritjen e mirëqenies ekonomike për çdo familje shqiptare. Komisionerin dhe Bashkimin Evropian i falenderova edhe për ndihmën që i akorduan Shqipërisë për të përballuar pasojat e koronavirusit dhe i kërkova të shohin çdo mundësi për ta shtuar këtë ndihmë. I kërkova po kështu mundësinë e rialokimit të fondeve brenda instrumentit të paraaderimit që njihet si IPA, në drejtim të 3 prioriteteve kryesore: mbështetje për shëndetësinë, mbështetje sociale për njerëzit në nevojë dhe mbështetje për biznesin dhe ekonominë shqiptare. Edhe me instrumentet e tjera në dispozicion të Bashkimit Evropian, si Banka Europiane e Investimeve dhe Banka Europiane për Rindërtim dhe Zhvillim. Kryeministri Rama zhvilloi seancën e radhës me telefonata mbrëmjen e sotme. Ai kontaktoi disa prej qytetarëve që ishin ankuar te platforma online Shqipëria që duam, por të gjithë këtë performancë të Ramës, Partia Demokratike e cilëson propagandë. Edi Rama i telefonoi personalisht disa prej personave që ishin ankuar në platformën online Shqipëria që duam. Kjo është një alternativë për të mos mbingarkuar numrat e urgjencës dhe ato të policisë sipas kryeministrit në rast nevoje. Lume Edi Rama, si shkon? Përpothuajse të gjithë ata që kontaktoi live, Rama kishte një porosi. Nuk pyet kjo punë tash kush je. Kjo vjen, duhet me përballu të gjithë bashkë. Për disa, zgjidhja do të vinë në ditët në vijim, ndërsa për disa të tjerë brenda pak minutash. Dakor, do ta zgjidhim sot këtë punë dhe nesër do udhtosh. Por të gjithë performancën e këtyre ditëve Partia Demokratike e konsideroi show. Për këtë arsye, sekretari i përgjithshëm Gazmet Bardhi publikoi një video me dëshmi qytetarësh që sipas tij përgënjeshtronin propagandën e Ramës se shtresave në nevojë po i vijej në ndihmë. A janë gjëvëri këta e aqa leqe, janë këta. Dhe ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë informative, por ju kujtoj se të gjitha zhvillimet të përditësuara në Korale i gjeni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, duke shkarkuar aplikacionin tonë në App Store apo Play Store ose thjesht duke na ndjekur në rrjetet sociale. Faleminderit që ishit me ne dhe shikim të këndshëm të programeve në vazhdim.